ashtu siç kishte ndodhur në Hungari, Çekoslovaki, Poloni, Bullgari, Rumani, Bashkimin Sovjetik, pra në mbar bllokun e vendeve komuniste që kishin kthyer e po kthenin historinë. Toka pa kontinent e marr peng nga një dinasti e vjetruar ideologjike, vresht i zvetnuar që ruaj nga frika dhe disfatizmi. Të gjitha kryengritjet, rebelimet, kundërshtimet dhe përpjekjet ciklike 45 vjeçare për pak më shumë ajër lirie, në këtë kështjellë të utopive mizore, kishin përfunduar keq e mos më keq, me vrasjen, burgosjen, shtypjen dhe shkatrimin e kryengritësve, rebelëve, kundërshtarëve, reformistëve. Miti i rëndi i pathyeshmërisë së regjimit Hoxhës ishte ngritur mbi këtë plojë. Por sa do të priste dhe si do ta bënte Shqipëria kalimin nga diktatura në demokraci? Me gjak apo pa gjak? Me kryengritje apo me dialog? Numrimi mbrapsht kishte filluar edhe për Shqipërinë, as lindje, as perëndim. Ngjarjet në politik lajmërohen duke ndodhur. Asgjë nuk shkruhet në filxhanët e falleve. Me enigmën e këtyre pyetjeve, viti i ri 1990, më i trishtueshmi dhe njëkohësisht më ogurmir i dekadës, zbardh si të mos kishte qenë, si të mos kishim ngritur asnjë gotë, e të mos kishim futur gjë në gojë si popull. Vetmia ishte më e madhe në dritë, por mbretëronte kudo ndjesia se asgjë nuk do të ishte si më parë. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni sot këtu. Vetëm 2 ditë më parë, Shqipëria shënoi 35 vite nga ndryshimet e mëdha, nga rrëzimi i diktaturës edhe lindjen e demokracisë në këtë vend. Shqipëria dhe shqiptarët kujtuan, kremtuan, por ndoshta është edhe një kohë për të reflektuar. Sot jemi pikërisht për të kujtuar fillimet edhe Zoti Zogaj, një aktor protagonist i fillimeve, një fillimeve tranzicionit, na ka mbledhur sot me këtë libër. Është një libër që do ta quaja një urë mes kujtesës historike dhe rrëfimeve personale, reflektimeve personale. Sigurisht Zoti Zogaj këtu nuk bën vetëm rrëfimin e ngjarjeve siç i ka parë si dëshmitar, por ka mbledhur kronikat politike, dëshmitë e kohës, dokumente arkivore dhe reflektimet e tij. Janë 2 vitet më të rëndësishme të ndryshimeve tranzitore në Shqipëri. Tani do doja të ftoja vetë Zotin Zogaj, që të na thotë më shumë, jo vetëm rreth fillimeve, po edhe në këtë. Ju falenderoj nga zemra gjithë sa jeni në këtë sallë për pjesëmarrjen në këtë takim, që unë e konsideroj një ndër takimet më të bukura dhe më të rëndësishme që si autor librash kam patur në gjithë udhëtimin tim, si publicist dhe si shkrimtar. Sot jemi mbledhur kryesisht me protagonistët e zhvillimeve historike që përjetoi Shqipëria në vitin 1990, 1991 deri në vitin 1992, zhvillime të cilat në librin tim i kam titulluar Fillimet. Janë fillime në cilat u plazmua koha që jetuam dhe që jetojmë. U plazmuan 35 vitet që jetojmë prej momentit të ndarjes nga komunizmi. Por janë edhe fillime që vazhdojnë. Nuk janë fillime që kanë ngel vetëm atje. Specifika këtij takimi, që ka qenë dhe synimit, them të vërtetën, im, për të ulur dhe përshkruar këtë libër, lidhet me rolin e jashtëzakonshëm disa njerëzve të zakonshëm, të cilët kanë protagonizmin e tyre, kanë prodhuar ngjarje të jashtëzakonshme. Shumë prej tyre mund t'i takoni sonte, mund t'i shihni ndoshta për herë të parë disa prej jush,
rasti tyre më kujton një thënie të një shkrimtari që e kam cituar edhe në ftesën që u kam dërguar, që është një shkrimtar spanjoll që quhet Javier Cercas. Dhe ai thotë që në momente vendimtare janë një grusht ushtarësh, thotë, një tokë ushtarësh që tregojnë drejtimin e historisë. Dhe ai këto i quhen ushtarët e Salamines, duke bërë paralele me ushtarët e betejës famshme të Salamines në Greqinë e lashtë. Ne, Shqipëria, në vitet 90-91, e ka njohur këtë tokë ushtarësh të Salamines, kuptimin figurativ të fjalës, që qanë rrugën, hapet në rrugën e historisë. Dhe këto ushtarët e Salamines shpesh herë kthehen në jetën e tyre. Pra vinë nga jeta e zakonshme, përmbushin aktet jashtëzakonshme dhe kthehen përsëri në jetën e jashtëzakonshme. Nuk e marrin në jetën e zakonshme, nuk e marrin mbrapsht shpërblimin, po themi, sakrificës tyre, apo të përpjekjes tyre, apo të heroizmit tyre. Unë jam shumë i lumtur që shumë prej tyre janë sot këtu. Dhe jemi mbledhur në një farë kuptimi edhe për të parë me njëri tjetrin, për të kujtuar, për të reflektuar dhe për të treguar dhe për të dëshmuar se ndryshimi në Shqipëri, demokracia në Shqipëri ka qenë e vërtet, e pastër, e qiltër. Të demokratët që quhen nga herë të orës 25, 28, 30 që nuk ekzistojnë, apo konspiracionistët e historisë, e kanë bërë zakon që të kërkojnë gjithandej shpjegime që ra nga këtej, u fut nga këtej, ndryshimi erdhi nga këtej, e të shpikin lloj-lloj teorish. E vërteta e qëruar është kjo, që në koncertin e madh të lirisë që përjetoi gjithë bota lindore ish komuniste, shqiptarët marrin pjesë me aktet e tyre, me aktet e njerëzve të thjeshtë, të cilët sonte do flasin këtu. Unë dëshiroj që përpara se të fillojmë me stafetën, themi, të folësve, protagonistëve, t'ju ftoj gjithëve në një moment heshtje, të mbajmë 1 minutë heshtje për shokët tanë, miqtë tanë, bashkëpunëtorët tanë, bashkosit që nuk janë mes nesh, dhe do t'i përmend me emër dëshmorët demokracisë, Josif Budo, Arben Broci, Bujar Beshanaku, Besnik Ceka, Nazmi Kryziu. Protagonist në ngjarje dhe zhvillimet mëdha, Rin Monajka, Shkodrës, Det Kasneci, Flamur Elbasani, Eqerem Kavaja, Ferdinand Temali, Sajmir Maloku, që u ndabile para pak ditësh nga jeta, para pak muesh. Student të vijës parë të lëvizjes dhjetorit, Azem Hajdari, heroj, udhëheqësi i lëvizjes studentore. Myftar Gjana, një protagonist i lëvizjes dhjetorit. Uran Gjemalqa, një personazh jashtëzakonshëm dhe miku i gjithë neve, por dhe Romeos që Duartërkiti me të drejtë i pari. Intelektual që bën akte të kurajës intelektuale me vlerë të madhe, me peshë të madhe në inkurajimin e njerëzve. Ismail Kadare, me arratisin e tij në tetor të vitit 1990. Ylli Popa, me shkrimin e madh të jashtëzakonshëm në kërkim të kohës humbur, që na tregoi një Shqipëri të cilën ne e dinim se ashtu ishte në fakt. Një Shqipëri që ka humbur gjithë kohën dhe ka ngelur prapa kohës, po ai e tha. Është ndarë nga jeta. Petraq Kolevica,
një personazh i lëvizjes demokratike vjetor, një intelektual, Teodor Keko, miku jon, Bardhy Londo, një poet, që bashkë me poetë të tjerë dhe me shkrimtarë të tjerë, kontriboi për të hapë rrugën. Të angazhuar politik të orëve të para, që mungojnë mes nesh, Gramoz Pashku, Pjetra Arnori, Shahin Kadare, Dot Kaça, Idris Basha, emigrant politik. Do të mbajmë të minutë heshtje dhe ju ftoj gjithëve që të ngrihemi në këmbë. I përjetshëm qoftë kujtimi i tyre. Për të kthyer në atmosferën e asaj kohe, kam dëshirë të lexoj vetëm një fragment nga libri me shpresën se do t'ju emocionojnë dhe pastaj vazhdojmë të skaletën që thamë. Episodi sjell në vëmendje një akt të Dot Kaçait, një poet i asaj kohe në Malsinë e Madhe, që më vonë ishte protagonist i lëvizjes në Shkodër dhe deputet i Partisë Demokratike në Shkodër. 3-4 ditë pas themelimit të Partisë Demokratike në Tiranë, me disa kolegë shkuam në Shkodër dhe prej aty në Malsinë e Madhe në një fushë futbolli do zhvillohej mitingu. Pra në fusha futbolli ku do zhvillohej mitingu ishte plot me njerëz, burra dhe gra, që prisnin brenda një qetësie vibruese dhe enigmatike. Në një tribun të improvizuar u ngjit një mesobur i gjatë dhe i hequr, ishte Dot Kaçaj, një mësues gjuhë që shkruante poezi. Disa sekonda u muar pa kuptuar me pëllëmbët e duarve të tij, si kur kishte stigmata. Pastaj i lëshoi krahët në punën e tyre si një gjë tepërt dhe drejtoi trupin. Mes heshtjes përthithëse dhe xixelluese të turmës, ai filloi të shqiptonte një nga një me zë të lartë, si në një apel, emrat e rreth 20 malsorëve, vrarë si kryengritës antikomunist në vitet 1945-46. E ndjeva se po mbledhej një mallëngjim i rrallë në fushë, një shkrepje a plasje shpirti, që nuk e imagjinoja si mund të ishte. Ata emrat largët, që ishin përmendur vetëm si armiq në tribunat të regjimit, që ishin hedhur si pre e fundit harresës, që rrafshon dhe zhduk çdo gjë, po ktheheshin me thirrjen e Dot Kaçait si atëherë kur ishin vrarë. Të rinj, të përgjakur, të pavajtuar, të pakënduar, si të kishin qenë strehuar në heshtjen dhe pritjen klandestine 45 vjeçare të ndindjes tyre, të prindërve, vëllezërve, motrave, kushrive, të afërmeve dhe bashkëfshatarëve të tyre. Një qast do të ndaloj se përmendur e emra. U mbush me frym, u prish në fytyrë përpara se të nxirrte nga goja fjalët që kishte ndërmend dhe briti sa mundi. Kuj kanë varret? Kuj kanë lapidarët? Unë s'po mundem me bërtit tani. Britma e tij pluskoi disa qaste mbi një si valzim të turmës në fushë. Një britm që sikur i thëriste dil jashtë një gjemimi që po shpërthente atyre njerëzve nga sytë, nga flokët, nga gjymtyrët, nga porët e ftyrave. Zanorët e para tingëlluan si çakarritje, pastaj kërcitën disa pushk në fushë dhe unë pata përshtypjen se kryengritja e Malsisë Madhe u ngrit nga vendi dhe mori rrugën drejt Shkodrës
me të vrarë e me të gjallë për të vijuar aty ku ishte ndalur 45 vjet më parë. Falenderoj. Janar 1990, Shkodër. Përbetimi shkodran për rrezimin e bustit të Stalinit. 14 janar 90. Ftojmë Gjergj Livadhin. Por dhe të thëmë 2 fjalë për 14 janarin. Faktikisht fillu ka me 11 janar, ku kena bala një takim njeni prej nesh me ambasadorin Gjerman. Dhe në ka thonë që apriti. Ishim pak. Në orë ishim pak, unë 50 veç. Dhe më në unë të ashtym me datën 14 janar. Të hapna si apostujt, lagje, për të thonë se në orën 10 me datën 14 ka demonstrat. Famërsisht munimeve, sakrifisave i grupit prej Shkodrët, ajo datë u arrit. Nuk ishte çështja vetëm rrëzimi i bustit Stalinit. Çështja ishte më ata. Do të flitë njani për ekonominë. Ishin ftu disa njerëz, disa intelektual. Nuk duhet për me emra. Nuk e kishin pranuar. E kishin frikë regjimin. Ishte në rrëzim e sipër Amizalia me turmën e tij. Kena të betë sot, atëherë ishte në rrëzim. Se Ramizi ti ikte gjithmonë treni, kishte jetë mirë se ikte treni. Unë me datën 13 në darkë jam arrestu. Aty, ta 2 ditë, u knotë për ditë, kam dhe për zonë Gjëadolit, që thonë, pedonale, pjas, pedonale, u knoshin kam se mjaftë ndërbëri për grupe trime, se gjithmonë rënia banë çdo gjë. Atë bani populli Shkodrës. Nuk e bani me nërhëm, se kam një dhe i ditë se u mushte shumë. Dikush 5 ditë, dikush 10 ditë, dikush. Zdo të përmene jam nëse kam shumë emna të arrestimeve. Një 5-6 vetë i arrestu një qunë psiatri. Ishtë një raporta për para, fund të tyne, i qunë atje, po për këtë datë, morë në pjesë, se zdo t'ja mohojnë atë që ishte. U arrita e datë. U grumullu në njërësit. Policia banit vedhe. Një natë në darkë me dedën, dhe të kastelë si njerit, shkum të Rozafa, të Ruizmi e këna qëjtë. Edhe ishte mush me sigurimin e shtetit plët. A i tha deda, rrini se o në hani pini ne se rikni se s'keni që bani klusët, e kena marrë në të ndorë këtë mundësh. S'keni ma ju hundë. Dhe me thanë sigurimi ishte në gamë. Atëherë në mbrapa ndodhin gjara që, ndodhin ne ishim të arrestumë, tana mediat e bosë e lanë në mëstrimin e Shkodrës. Amizalia tha nuk shemet të Raboshi. Raboshi s'ka si shemet. Ramizi e mori tarpën. Si Shkodran, sa Shkodran, shqiptara, po Shkodran sa është. Se do të thonë atë tajtës. Kështu si aja mori tarpën. Unë nuk kam që me folë për 14 ma shumë, se 14 ka prej 11 dherë ka shumë përpjekje. Por Shkodra, bani 16 qershorin mas një të vrallë, një triut si u vrallë në Kufi, e bani me kofomën shëtitit, tanë Shkodrën me kofomën kundër regjimit. Atër hapi kisha qamia, Shkodra, atër 13 dhetorin, atër 2 prilin, i bani të tyrat e veda mas mirë i Shkodra. Dhe do të apellerojnë çdo shqiptar Shkodrën, si ka ta. Faleminderit për jush, edhe faleminderit për organizatorëve si janë marrë me këtë librin, se kush do si shkruajnë origjinalen, vetëm lëvdimet do të marrin gjithmonë për njerëzve si e kuptojnë. Gjithmonë. Unë jam Recep Rugeja, zëri i parë që u ngrit me 25 mars 1990 në stadiumin Besa të Kavajës, gjatë ndeshjes Besa Partizani. Ishte një ditë pranvere e qetë, por zemrat tona nuk ishin të qeta. Prej ditësh qarkullon të fjala se spërdasit do të ngriheshin në minutat e fundit të ndeshjes me 2 gishta lartë për liri e demokrasi. Ajo ditë erdhi dhe unë nuk prita minutat e fundit. Unë ngrita mbi hekurat rrethus të pisës së fushës, holla veprën e Enverit
dhe me 2 gishta lart shpërtheva me gjithë fuqinë e shpirtit me thirrjet: liri, demokraci, Enver Hitler, poshtë diktatura komuniste. Zëri im tronditi besnikët e partisë që kishin mbushur pistën e fushës për të heshtur popullin. Shokët më tërhoqën poshtë, por unë nuk përmbahesha dot. Urrejtja ndaj diktaturës kishte kohë që më zinte në gjak. U ngrita sërish dhe thira me guxim derisa kameramani u afrua të më filmonte. Shokët e goditën me gur, por unë vazhdova me thirrje e pas meje nisën edhe shokët. Thirrjet tona u prahapën si flak në të gjithë stadiumin. Këngët patriotike, parullat, guximi. Ishte çasti ku frika nisi të thyhej. Diktatura u tërbua. Sampistët u futën në të marasonin. Shpërtheu pëleshja trup më trup para 12.000 spektatorëve. Vëllajnë Tim Ilirin e tërhoqën zvarë të parin dhe e torturuan para gjithë shpërdashëve Kavajës dhe të Tiranës. Të nesmen e 26 marsit më arrestuan dhe mua. U torturova barabarisht në polici dhe më pas me degën e punëve të brendshme të Durrësit me duar e këmbë të lidhura. Nga zëvendës ministri i brendshëm Zyliftar Amizi dhe shefi i policisë së Kavajës, sazantare dhe sigurimtar të tjerë, dhe operativ si Gjon Momli e të tjerë. Me zgjakut që më rrjute pa pushim nga veshët, goja dhe në gjithë pjesët e trupit, unë qëndroja i fortë. Në ato çaste dëgjoja jashtë thirrjet e shokëve të mi. Lironi shokët tanë. Roft Ramizalia poshtë dinastia e fjalë kundër Nezmia Hoxhës. Në orë të vona më dërgua në degën e Durrësit i shoqëruar me shokun tim Selahattin Carën. Anas gjipit u futën 2 policë të armatosur. Përpara u ulën xheladët e mi. Në degën e Durrësit nuk më dhan as badanie, as dyshek. Shallesa dhe rasës ishte dysheku më i mirë. Torturat shnjërzore dhe kërcënimet ishin të pranishme në çdo çast. I lidhur duar e këmbë me zgoditjeve që binin pa pushim mbi trupin tim, dëgjoja edhe fjalët kërcënuese të xheladëve. Armik, tregot vërtetën se ke lehtësira. Kush të shtyu të shash qeverinë. Me 29 mars të vitit 1990, mbar populli i Kavajës u ngrit në mbështetje të familjes Rrugeja. Vargu i madh i protestuesve i ngjante një lumi që kalonte mes qytetit. Nëna, babai dhe motra ime, me zemrën tak, por me shpresë të liria, pritën në shtëpi popullin liridashës të Kavajës. Shtëpia ime u mbush me njerëz dhe kërkesa për lirimin ton u bë zë i përbashkët. U lirova me kusht, por u arrestova dhe 2 herë të tjera. U torturova përsëri, por neni për agitacion e propagandë, ra dhe populli më mbrojti. Kavaja u bë lokomotiva e demokracisë shqiptare. Me 10 korrik të vitit 1990, sampistët bënë represion në qytet, atë ditë ra dëshmori i parë i demokracisë Josif Budo. Kavaja e projektoi atë humbje si plak të vetme dhe zëri i saj u dëgjua në të gjithë Shqipërinë me thirrjet e fuqishme. Josifi është gjallë, Josifi është hero. Rrugës një dogjëm makinën e sekretarit të partisë Agron Tafa dhe një ifo të sampistëve. Në Varreza, turma heshti për nder të Josifit dhe të vdekurve të tjerë. Kështu Kavaja dëshmoi edhe një herë tjetër se ishte pararoja e lëvizjeve demokratike në Shqipëri. Duke lënë vendit dëshmojnë e parë të demokracisë shqiptare. Kavaja u rrëthua me tanke, por nuk u thye shpirtërisht. Ne protestonim çdo ditë në qendër të qytetit, në rrugët nacionale, te stacioni i trenit dhe me 2 gishta lart u jepnin pasagjerëve mesazhin e lirisë. E duam Shqipërinë si gjithë Europa, liri, demokraci, Enver Hitler. Kështu filloi rrugtimi ynë. Me mish, me shpirt, me sakrifica të vërteta, ne e çam heshtjen. Por sot duhet të them me dhimbje se ajo demokraci që kërkuam nuk erdhi kurrë plotësisht. Shqipëria ende udhëhiqet nga bijtë e së shkurës dhe shpesh sakrificat tona harrohen. Megjithatë, zëri i 25 marsit nuk shuhet asnjëherë, sepse liria fillon me një njeri që ngri dorën dhe vazhdon me popullin që ngrihet pas tij. Sot jam këtu për të treguar plagët, por për të kujtuar dhe se fillimet ishin të vërteta, të përgjakura dhe të përjetshme, dhe për të falendëruar Zotin prej Zogaj që u kthen zërin atyre që e ndezën flakën. Faleminderit Zotit prej Zogaj, që me penën tuaj kujtoni lexuesit
se heronjt nuk mbetën vetëm në shekullin e Skënderbeut, ata jetuan edhe në vitet 90, heronjt të gjallë, të rrahur, të torturuar, por të pathyeshëm, që sot rrinë ende në plurin e harresës dhe presin të rikthehet vendi që meritojnë në historinë e lirisë. Faleminderit. Na frymëzoi besimi, se 40 vetë në kohë të sigurisë shtetit ishte shumë. Besimi, sakrifica dhe urrejtja. Këto e qanë murin. Nuk du më folë fare për murin edhe për vete, du më folë më shumë për punojës në ambasadës Gjermane. Një staf aq i vogël ka marrë 3200 vetë me bukë, me ujë edhe me gropa septike, sepse qeveria së kohë mbylli ujtin, mbylli ujtë e zeza dhe ngellëm kështu dunaru dhe me botë. Ato janë herojtë e vërtet. Ne ishim njës të sakrificës. Herojtë e vërtet janë ato. Kaq për dy korrikun, se s'është nevojë me thonë unë apo që unë po. Po dikte hyra me djalin 3 muaj. 11 vjeç, gruan dhe qingjin. Këto ishin familjes time, 40 vetë ishin ndjerë më saj. Tash du më flas mas 90-s. Hika shqiptari i parë në Gjermani. Më pasaport gjermane, punova 3 vjetë, e 93 më kthej në Shqipëri se fitoi demokracia. Mendova, kisha një babni shefit tim ati që punojsha. Pronarit, e tha, ju dhe të hikë punatja, se ju do e bo në Shqipëri, tha, Gjermania s'ka nevojë për ju. Ato piqiki kisha që e vetë dhe unë isha mora i servisi, kisha të dhe hapa biznesin tim servis. Por, totalisht u zhgënjeva. Sepse në 91-shin, neze qeri për dy korrikun, 92-shin po kështu, 93-shin mos i fitoj për doja, filloi u kujtu Kosova Republik. Dy korriku kujto dhe gjithmonë si Kosova Republik. U harru dy korriku. Kjo është shënimi historisë. Mos bjegjore, se unë atë këmboj me shpirt, edhe këmboj atë që më ka thonë me ne ime. Por një maskallik politikan të shtirur, të shidur, si që po e shohim sot, si që ka qenë nga gjithë politikanët. Se kena dhe këto një politikanë që e kam pas shok, që shkotën vetë, në personalitat cekën. Gjithë, ato që ishim më kështu me fjallë korejos, i përzuri për doja. Ne tajnë me pashë me këto, havën partinë vetë, me fjallë, për doja u bo si pronë private, edhe është pronë private. Dhe këte vërtoj të djetori këtu, me 100 vetë, që këtë sot du të ishe bushë. Me 35 vjetorën e dy korrikut, as opozita nuk them që të përmenin, as opozita nuk bëri një kujtes nuk bëri. Bëri ambasada gjermane dhe këto nuk bën asnjë gjë. Me dy korrikun më pjenë ambasadë gjermane. Këto nuk bën asnjë lloj kujtese. Këto du me shku një sërin kur hypë kale ai. Po e më dha, jo, se u dirin sa shkallë me hypë kale. Se protesta e parë në Tiranë u bë me dy korrik, që u të në gjomët e rrugës Kavajës. Kupto? Për ne, qunim, ja hoqja pasaportën në Gjermani, të që ka shku me mori pasaport jetën po në Perëndim. Pse? Si ishe fajim. Se besova ke vetje që të bonë, se të mendoj që një si mua, që pa Gjermanit i bëqë në Shqipëri. Jo më këto e bonë lomsh. E bonë Shqipërinë për faqët zezë. Jena popli me droga, fotet e... Më për ne i të shumë të i që më smarte veset e kia. Këto po vetëm vend vesës. Në u deshë këj ligjit është për familjen, këtë që në të bëllë ligjit për thënë ato. Pa kjo maskallik, vëlla. Kjo maskallik, ku i dojmë ne do të... Prindi një, prindi të ku duhem ne, prindi një, prindi burë, kërë marrë filmi. Edhe burri të i qikë më sipër. Faleminderit preqit, që i ka morën gjithë datat, po i bëjmë thirrje këtu inshallah dalin politarët dhe ta dimë fort mirë historinë ta thonë të vërtetën. Se kishim një enver që hoqë zokën, hoqë këtë, hoqë doli vetëm ai. Ky ka qenë Ismail Gjemani ky teatri. I ka gjithë. Faleminderit. Në radhë parë mos bëjmë përsëritje, as mos jemi mërzitshëm, po të revokoj disa të vërteta, si mas këndvështrimit tim, po dhe disa të vërteta historike.
personalitetet të ngjarjeve historike të 90-s, themelues PD-s, të nderuar miq, mirëmbrëma dhe i herë të gjithëve. Kavaja atyre ditëve të nxehta të 90-it ishin qendër përkrahëse së regjimit që po jepte shenjat e fundit dhe të një qyteti i cili kishte treguar që nuk kishte frikë. Korriku 90-s dhe klima e mbushjes së ambasadave me të revoltuar, po jo vetëm, por më shumë me të burgosur politik, sepse të gjithë ato ishin azilant politik, duke qenë se ju ishin kundërvu regjimit, bëri që jo vetëm këto mira shqiptarë që kishin hyrë, po edhe Kavaja si të bashkëqytetarët e mi të ishin pjesë e këtij eksodi politik. Kriza ambasadave ndikoi thellë në gjithë vendin, por në këtë kontekst duhet theksuar dhe një fakt me peshë të veçantë historike, sepse historia duhet shkruajtur ashtu si është. Dy prej vëllezërve Josif Buda, Spiro Buda dhe Mihal Buda, ishin futur dhe arritën të futeshin në ambasadë, dhe ato nga regjimi u konsideruan në kontekstin politik si disident politik. Ky akt solli në vëmendje që gjithë strukturat e pushtetit dhe strukturat e Ministrisë Brendshme të vërshonin në Kavaj, sepse kjo nuk ishte më një ngjarje e veçuar, por kjo ishte një kontekst ngjarjesh. Duke mos rënë në mbivendosje me bashkëqytetarin tim, ka dhe një ngjarje tjetër më përpara kësaj në Kavaj, që është ngjarja 11 shkurtit në fshatin Sinej kur u hohën traktet e para komuniste, dhe unë e di shumë mirë sepse kam qenë dëshmitar në vit të parë që është Gens Polli që ka sjellë ato trakte në Kavaj, dhe kjo është një fakt historik i cili duhet përmend. Kështu që Lagja Sallbek bashkë me familjen Buda u konsideruan si një pikë nxehtë. Pas ngjarjeve të ambasadave i vendosi të gjitha këto grupe në një regjim të posaçëm dhe kanë qenë dy individ të posaçëm funksionar të regjimit komunist, Qamil Xhidia dhe Muharrem Abazi, të cilët kishin mision që ta mposhnin këtë lëvizje që po ndodhte në Kavaj. Pavarësisht se regjimi ishte shumë i dobësuar, prapa ai nuk heshti, nuk po hezitonte së nxjerrë dhëmbët. Dhe si pasojë e kësaj, Rexhepi përmendi shumë sakt, po ka dhjetra djem dhe vajza Kavajës të cilët të përndiqeshin nga regjimi, u burgosën ashtu siç u burgosin dhe në Shkodër, pat arrestimin, plazh, pat kërcënime dhe ngjarje të tjera të dhunshme. Por ajo që ndodhi në 10 korrikit e kalonte çfarë do lloj imagjinate që mund të prisnim ne nga kundërreagimi komunist. Në mbrëmje të datës 9, forcat speciale e bastisën gjithë lagjen dhe rrinin grupe çunash, posaçërisht për lagjen Sallbek që po flasin ishin në familjen Buda dhe në familjen Stefa, dhe operacionet u përqendruan pikërisht tek këto dy familje, në pjesën ortodokse të qytetit, sepse është dhe pjesa jo ortodokse, nga se ortodoksia është e bashkuar në gjeometrikisht në të territor. Ato nxorën armët dhe bastisën familjet, bastisën shtëpiat dhe në një reagim shumë spontan, shumë njerëzor për të vetë mbrojt, reagoi gjithë familja dhe vllai tjetër Niku, i cili edhe ai ishte i përndjekur nga regjimi. Dhe trupat speciale nxorën armët dhe arritën ta gjakosin familjen. Por një fakt tjetër historik i cili nuk është përmend akoma është që dhe vllai tjetër Josifit është i plagosur dhe këto pluma familjarët, posaçërisht të familjes Stefa, i mblodhën dhe ja çun ministrit brendshëm, i cili si Ponç Pilati donte të lante duart nga regjimi që nuk e bëm ne ishte një vrasje aksidentale, po me allti, me duart e shtetit nuk mund të ketë vrasje aksidentale. Dhe aty u komunikua edhe për vdekjen, por ngjarja më kulmore ishte që të nesërmën për rreth 5 kilometra nga shtëpia e Josif Budës deri në varrezat e qytetit ishte një qytet i tërë rreth 12-13.000 vetë që kanë shoqëruar funeralin, dhe ashtu siç e përmendi dhe bashkëqytetari aty, u dogjën edhe të gjithë mjetet në shenjë revolte dhe jo në shenjë terrorizmi publik, por në shenjë revolte ndaj regjimit. Dhe ky ka qenë një nga momentet më të rëndësishme ku Kavaja jo vetëm e theu frikën, sepse kishte thyer komo përpara, por Kavaja arriti të vesh shkelmin në fyt regjimit, po a them gjithmonë thonë zakët, sepse tregoi që nuk trembet. Tani unë kam pas fatin e mirë që ta jetoj në të dy momentet, sepse në vitin 89-90 unë kam qenë student unë në Godina 5, unë jam student i dhjetorit, kam marrë për fizik në vitin 89-94, kam qenë në të njëjtën dhomë me Neritan Siaminin, me Altin Qoshen, me Gazin nga Berati, me Nekiun nga Korça, dhe ne kemi qenë pjesë bashkë me Azem Ajdarin, dhe unë kam qenë dëshmitar i gjallë këtu, kur Azemi
e tregoj mbështetjen që ai do t'jepte për studentët, kur donte të sakrifikonte fëmijët, është një gjëra që unë kam pa me sytë e mi, unë jam krenar, sepse historia ka dashur unë të jem në kohën e duhur, në vendin e duhur, por një qytet apo një komunitet mund të jetë në kohën e duhur, në vendin e duhur, po e rëndësishme është të bëjë zgjedhjen e duhur, dhe ne kemi bërë zgjedhjen e duhur. Kavaja përpos kësajt, përveç se ka qenë në kohën e duhur dhe në vendin e duhur, ka bërë zgjedhjen e duhur, por historia ka treguar që ka qenë një leadership në gjithë kombin shqiptar. Pikërisht ajo kompania e vogël e Salaminës që në luftën e Shkodrës, që në përballen me nazistët, që në përballen me regjimin, por edhe sot jo më pak. Nëse ju doni të shihni demokracinë veprim, ju ftoj gjithë dhe të vini në Kavaj. Kavaja ka që nga në vitin 2017 që nuk humba si zgjedhje. Kavaja mund të të falë, por Kavaja nuk harron. Kavaja mund të lëndisësh me akte administrative, por nuk e të lëndis dot me akte politike dhe me akte qytetare. Nëse doni dhe herë jo përsëris të shihni demokracinë veprim, ejani në Kavaj, të shikoni se si e reja triumfon mbi të vjetrën, parimet triumfojnë mbi dogmat, shpirti qytetar triumfon mbi këllirën e gjithë atyre që duan të përbaltin kombin shqiptar. Faleminderit. Po, shenja e parë që komunizmi do thyen të qafën, diktaturat do thyenin qafën, ka qenë një ngjarje në duke krejtësisht e parëndësishme. Ka qenë viti 88 dhe unë dëgjonja lajmet në kohën e pushimit të drekës në shtëpi, në Radio Rai 2. Dhe atje dëgjoj një lajm që mua më duk si ç'doli në të vërtet, lajmi më i sakt lidhur me këtë, pra që në dimrin e 88-s, lajmi ishte ky. Eveja e Nikolaj Buharinit, Ana Buharina, është kthyer në Moskë. Turma që pret të takoj të ven e kundërshtarit të Stalinit, është në Ngric, është me mira, është e gjatë pa fund, presin t'i japin dorën. Çfarë kishte ndodhur? Kur Buharini, teoricien i madh i revolucionit tetorit, ai ishte komunist, por nuk ishte kundër metodave ekstreme të Stalinit dhe ishte me grupin e Trotskit edhe të Zinovjevit, Kamenjevit. Ishin e brejnët teoricien të Rusisë asaj kohe. Në 38-ën ai arrestohet dhe pushkatohet. Dhe përpara se të arrestohesh, e i jep gruas testamentin e tij politik. Dhe i thot, do ta marrësh me vete, ti do torturohesh, thot, në Siberi, si të gjithë të internuarit në Bashkimin Sovjetik, që nga kohë e carëve. Do ta marrësh këtë testament dhe do t'ja japësh njeriut që do bëjë ndryshimet e mëdha në Rusi. Ishin vitet e perestrojkës, pra ishte 88 a fundi. Dhe ajo i çon lajm Gorbachevit që kam për t'ju dhënë diçka amanet nga im shoq. I jep testamentin dhe ai e sjell më një herë dhe një gjë e çuditshme kur dëgjova lajmin. Ja kishin lënë apartamentin asaj pa zënë. Ajo kthehet në apartamentin e saj modest në Moskë. Dëgjoj lajmin me zë të ulët sigurisht se neve përgjoheshim. Dhe i the mamas, e pat. Çfarë e pat, thot ajo. Kshu. Mos po gëzohesh para kohë? Jo, i thash. Atje nisi, në Rusi nisi komunizmi, i zbatuar. Atje duhet filloj i pari shkatrimi. Pastaj hapat e lindjes të vendeve më evropiane se sa. Rusia ishin sigurisht e te kaluan. Pra, desha të them me këtë që ky që lajmi i parë me cilin unë e kuptova që i kishte ardhur fundi diktaturave komuniste. Dhe që nga i moment, unë kam pasur një ngazëllim. Një moment i dytë ka qenë lajmi për aratisjen e Ismail Kadares. Megjithëse jetonim në një fshat të humbur të Beratit, atje kishte një qendër kulture dhe kishte edhe një librari.
ne blenim librat. Unë kisha blerë një ftesë në studio, sikurse dhe librat e tjerë të Ismailit, dhe sikurse të gjithë ju qeni këtu e kisha kuptuar nga poezia që do t'ju lë një shenjë dhe do t'i iki. Kështu që e prisnim këtë ratisje. Kur e jep lajmi në darkë, ne broritëm të tërë pa zë, sepse e dinim që regjistroheshim sidomos në ngjarjet ose në lajmet veçanta. Po u kuptua që shenjat e lirisë sa po ishin dhënë. Do të thoni ju që pse është kaq e rëndësishme liria? Sepse në fund të fundit atë kemi fituar. Besoj të gjithë që janë këtu dhe shumë e shumë të tjerë nëpër Shqipëri s'kanë qenë protagonist, po ama në mënyrë të ndryshme kanë vënë nga një tull në ndërtesën e demokracisë. Ndërtesë që ne ende se kemi ndërtuar, do na duhet dhe shumë kohë për ta ndërtuar, se kush sipas mënyrës së vet, se kush duke bërë më së miri punën e vet në çdo profesion që është. Ne që shkruajmë më së miri mund ta bëjmë të punë duke treguar të vërtetën. Duke vënë gjithçka të mirë që kemi ne si njerëz. Jo si shkrimtar, si njerëz. Dhe do ta përfundoj me një lajm që edhe ky duket si pa lidhje me atë që po flasim. Ka një 10 vjet që po te Italia të gjoj një lajm shumë interesant për Meksikën. Unë e konsideroj Meksikën një komb, meksikanët një komb që i kanë dhënë shumë njerëzimit në çdo fushë dhe të gjithë po të bëni një analizë të shkurtër, do arrinin të njëjtin përfundim. Mos ta zgjasim muhabetin, ishte një ndryshim në ligjet e shtetit meksikan që thoshte çdo i arratisur që kapet, kthehet në burg pa torturë dhe pa shtesë të dënimit, sepse aspirata për liri është gjëja më e qëndrueshme e njeriut, duke filluar që nga heroi deri te kriminali. Shikoni sa e rëndësishme është liria. Pra, ne e kemi arritur këtë ditë. Të paktën jemi të lirë. Faleminderit. Disa ditë para datës 8 binte shi dhe një nga shokët e dhomës atje lëshon një frazë, thot, si kur ti kishim nxjerr jashtë studentët, se ishim në përdhoma, imitonim, shanim, hidhim në i paru, po ishim brenda. Edhe u mblodhëm atje te dhoma jonë dhe tham, do ta bëjmë të gjë. Dhe vendosëm një orën 9 edhe do dalim, do bëjmë një thirrje, kush do na drejtohet mirë. Dolëm aty te elektrike elektronike apo shumë pak. 4-5 veta. Aty te inxhinieria e minierave, gjoshin zhurma. Edhe shkuam atje ne. Shkuam atje dhe atje kishte mas. Kishte 30-40 veta atje që rrinin në korridor, po akoma nuk po dilnin të lëviznin. Atëherë lindi ideja si ti tërheqim nga errësira në dritë. Se në momentin që do dilnim dritë, mund të quaj filloj. Mund të kemi një orë e një çerek, duke u përpjekur, niseshim, ktheheshim, me Ilir Dizdarin, me Ben Likën. Mirë po, ja arritëm. Po pikërisht aty ku fillon të drita ishte një kanal i madh, se bëheshin punime elektrike, kablo, e një dras 40 cm gjerë. Në këtë dras duhet kalonte gjithë ky element, kjo lëndë njerëzore, me të cilën historia do punonte. Historia do punonte me këtë lëndë njerëzore. Dhe dolën në dritë. Kur dolën në dritë, filloi, eci. Pastaj kur u goditëm në fund të orarit, të këtyre 4-5 orëve sa bëm të marshim, unë me shokët e mi dhe me Almën u gjendëm të izoluar.
këte policë, këte një makinë e bardhë, këtu ferë, këte sampistët. Dhe një nga këta sampistët e kapi për flokësh Almën e të roqi, se Alma edhe shante i qikë, si vlonjate, së rinte dot. Unë isha më diplomatik, më i kujdesëm në fraza, po ajo. Dhe duke u përpjekur të ndanim nga dora, unë të riqja këte, Renato andej e elshojej. Na hapën rrugën ca policë dashamirës, ca sergjente. Edhe u futëm të familja Kazazi, të Bukuria, të nën Bukuria. Hymë aty, po ku kishim hyrë, s'dinim gjase, ambienti i panjohur. Dhe shojmë një djalë me mjekër tek soba. Ai rrinte si zotëria atje. I themun, ti je me ne apo me ata? Unë thaj, si jam as me ju as me ata, unë jam me Fanolin, thaj. Më regull, e pranushme. Marin Almën e qojnë ande nga dhoma e grave, ne aty ushtrim qiment ose ku, të këputur ishim pa gjumë, qojmë i mëgjes, shkojmë qytet studenti, mblidhemi tek një mencë e vogël një 10 veta, 8 veta atje. Edhe, qa do bëjmë? Do bëjmë parti, thoshte njëri, po s'dim ta bëjmë në partinë. Ti vëm emrin, thoshte. Aty ka ardhe një gozë e institutit lartë bujësor, një Alma. Jam vi nga institutit lartë bujësor. Dhe filluam tani tesim drejt liceut, ku kishin shkuar të gjithë, duke par njëri tjetrin dhe duke qeshur. Cili është titulli kësaj fabule, që brenda 12 orësh në një revolucion të pastër, mund t'jesh në rreshtin e parë, orën e parë, po përfundon i fundit, vetëm pas 12 orësh. Sepse protagonizmi është i madhë, nisma ka shumë, lider ka shumë, të gjithë kanë, si të fuqinë e tyre për të tërhequr masën. Faleminderit shumë presh, sepse edhe kur bisedonim me Azemin, i thosha gjithmonë, ore Azem, po na përmend qik në ato shkrimet e tua dhe në ato fjalimet e tua, se kur lideri të përmend emrin, si kur certifikohesh, se kështu është bota njerëzore, dëgjon atë që si tush, ka më shumë publicitet, ka më shumë emër që ka, dhe fjala e ti merr forcë. Kështu që të falemderit për këtë libër edhe ju uroj të gjithëve mbarësi e mrekulli. Përshëndetje të gjithë. Libri, siç e thash, është vërtet madhështor, është padyshim libri më i mirë, më i kompletuar për këtë ngjarje të jashtëzakonshme. Por arsye se Preçi ka qenë protagonisti dorës parë e atyre ngjarjeve. Së dyti se ka ditur të mbledhë dhe të qëmtoj informacionin e dur të shumë pjesëmarrësve të tjerë, protagonistë dhe jo protagonistë të ngjarjes. Dhe së treti se është një shkrimtar i talentuar, që ka rritur ti përmbledhë të gjitha këto në këtë libër. Në qoftë se do flisnim pa u bërë libri, ajo që ka arritur Preçi me librin, e them, është madhështore. Por mbasi e lexojmë librin, ne që e dim që si janë zhvilluar ngjarjet, kemi edhe vritet tona dhe ja kam thënë Preçit me kohë që libri ka nevojë për mirësime. Dhe kemi lënë me Preçin që do mblidhemi dhe do ripunojmë disa elemente thelbësore të librit për ta pasuruar atë ashtu siç duhet realisht. Mirë po, s'kemi realizuar gjë deri më sot. Ka 10 vjet që libri ka dalë 11, por shpresojmë që në vitin 2030 ta realizojmë këtë punë në 40 vjetorin e lëvizjes studentore. Meqenëse 2030 ka disa agjenda, ka agjendën qeveritare Shqipëria 2030, ka agjendën globaliste Bota 2030, këtë agjendën e Zotit Zogaj 2030, fillimet 2030, që është në koincidon dhe 40 vjetorin e kësaj. Them këtë pse? Sepse ka shumë rëndësi që ngjarjet të përshkruhet me vërtetësinë e tyre. Natyrisht, jo të gjitha thepat e ngjarjeve duhen,
sepse një pjesë e njerëzve edhe nuk jetojnë më, një pjesë e ngjarjeve nuk është nevoja të thuhen, kurse nuk e ka rëndësinë që duhet. Pra duhen rregulluar në mënyrë të tillë që as mos lëndohet njeri, por aman të udhëhiqemi nga parimi që e dua Sokratin, po më shumë duhet vërtetën. Dhe për këtë kemi rënë dakord me Preçin që disa nga gjërat i themi ashtu siç kanë qenë. Më kanë lënë një detyrë të vështirë sot që të flas për televizje, por posaçërisht Preçi më ka thënë për momentin e zgjedhjet të kryetarit të Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, në datën 14 shkurt 1991. Pse? Sepse është një ngjarje e cila përcaktoi zhvillimet demokratike, në mënyrë thelbësore i përcaktoi zhvillimet demokratike që nga 91 deri në ditët e sotme ku jemi. Ajo ngjarje, siç mund ta them në fund, përcaktoi në mënyrë determinante çfarë fytyre do kishte Partia Demokratike. Dhe Partia Demokratike mori që atëherë dhe gjithnjë më shumë mori dhe ka vullën e Sali Berishës. Domethënë filozofinë, konceptet që ka ai për demokracinë. Do ishte ndryshe në qoftë se ai nuk do të ishte zgjedhur atje. Tani të flasësh mas 35 vjetësh është jashtëzakonisht e vështirë. Është sepse sot flitet dhe me gjenerata, jo vetëm gjenerata alfa, po dhe gjenerata zeta, që jo zeta që është sotën, po dhe alfa, nuk mund ta konceptojnë dot ndryshe realitetin në Partinë Demokratike, dhe vërtet Sali Berisha është një realitet, pa Sali Berishën. Po të bëj një analogji, 35 vjet mas 44, 45 është fundi i vitit 1979, që në Shqipëri, por shumë nga ju që e keni jetuar atë kohë, kishte vdekur Snikapo dhe po përgatitesh të eliminohesh me Metsheu Kadria Zbiu mas 2 vjetësh. Dhe në atë kohë nuk imagjinonte dot njeri që Enver Hoxha nuk ishte themeluesi kryesor i Partisë Komuniste të asaj kohe. Nuk imagjinohesh pra 35 vjet mbrapa po flas. Por në fakt realiteti shkoi ndryshe. Dhe po të bëjmë një krahasim me të dëgjuar e kam. Kur u themelua shtëpia muze e kam e dëgjuar këtë, e partisë, diku mas viteve 50, shkojnë atje për vizitë dhe shkojnë këta antarë të byrës politike, ndërta dhe Tuk Jakova, që ishe një protagonist shumë i rëndësishëm i grupit komunist të Shkodrës, i themelimit të partisë, pjesëmarrës në luftë, edhe në kontribute antarë të byrës politike, sekretar organizativ i Komitetit Qendror etj. Dhe shohin që atje ishte fotografia e Enver Hoxhës, që ishte themeluesi i partisë. Dhe ky si me tagën e themeluesit të dikurshëm shprehet, më çosh kjo që bëjnë këta, kush ka themelu partinë kë? Sepse dihet nga gjithë që Enver Hoxha u mor nga rruga, u caktu nga Milodin Popović Dushon Goça, të lunda atë rol që luaj, eliminoi gjithë të tjerë. Por kjo i kushtoi jetën mas disa vitesh. Elmuan në spital shokët e tij. Tani mbas kësaj kohe të gjithë arritën të mësojnë dhe 35 vjet më vonë të gjithë kuptonin që as nuk mund ta imagjinonte njëri që Enver Hoxha nuk i kishte themeluar partinë. Kështu për ne kur ne themi sot ca të vërteta që janë të asaj kohe, nëse do të arrijmë të themi, më duket sikur flasim pak në ambient të zbrazët që nuk kuptohemi dot. Por mashkas që të mbaj këtë fjalë, edhe nga fakti që para ca ditësh pash dhe një mision për ngjarjet e dhjetorit, një mision në misionin Opinion të Bleni Fevziu, i cili për fat keq ka qenë një nga protagonistët anonim të asaj kohe, relativisht anonim domethënë të asaj kohe. Por emision i cili lë shumë për dëshiruar në kuptimin e pasurimit të realistët të vërtetës. Dhe kur ti bën një libër siç po e bën Preçi, dhe në të ardhme fillon dhe përmirëson, kjo është normale. Po kur ti bën një emision para 10 vjetësh, dhe pastaj duke ardhur koha, fillon dhe e përkeqëson, duke hequr të vërtetat të cilat janë të filmuara, me film, me zë, me figurë, me titra, me histori, me dëshmimtar, ke qenë prezent, atëherë kjo tregon një bon, domethënë jo bon apo një negativitet në kuptimin e qëllimshëm për të deformuar historinë. Sot pse është e rëndësishme ta themi historinë si duhet? Sepse ka shumë, siç e përmendi Preçi dhe përmendi me të drejtë dhe i vuri theksin. Ka shumë persona që dalin, që s'kan qenë as gjikundi, bile edhe këta që kanë lidur mbas 90-s, o dhe ca anonim të asaj kohe.
që kanë bërë në një shkolla, një kurs ku diun. Edhe fillojnë edhe bëjnë histori dhe analiza se çka ndodhur me lëvizjen studentore, e kush ishin të futur, e kush ishin shërbimet e huaja të caktuar këtë filialin apo filialin atje, kush ishin pardësyt e bardha, se thonë ja se sa për pardësyt e bardha. Po të gjithë kishin pardësyt bardha në atë kohë. Saliu kishte, Azemi kishte, Gramozi kishte, Preçi kishte, Merida ke pas atje, Majman që ke pas, Eduard Selami kishte. E të tje, Lega Meksi, Gensrulli, e tjere. Unë s'kisha, pse s'kisha? Jo, edhe mund t'kisha, po se pëlqeja ngjyrën e bardhë, të ngjyrën kafe. Kisha i pardesy blu. Atëre s'kishim komoditetin, kishim nga 2-3 pardesy, nga një edhe me zi e kishim. Arbeni Mami s'kishte, tjere, po edhe mund t'a kishte. Kështu që, ta që ka dalë dhe një zoti Plumpilin që thot që e caktova unë, Sali Berishën kryetar, thot, sepse ishte doktor dhe Shqipëria ishte smur dhe kështë nevojë të kurohesh, dhe nuk ishte nevojë për ekonomisë si Gramos Pashko. Mundet, a i ka qenë, të regohet që ka qenë, ka ardhë në ndorë, para fillimit lëvizjes, ka ardhë në rinë se ka fotografi që të regohet. Nuk e ditë që është kjo njeri. Unë nuk përjashtoj asë një mundësi, duke qenë me mendje të hapur, po nuk mbështes asë një për i tyre, sepse s'kam asë një fakt që ta mbështes, dhe nuk di se që ka ndodhur, mund të ketë ndodhur, bashkë me gjithë ata që morën pjesë në lëvizje, me protagonist apo jo protagonist, nivelit parë, nivelit 2, nivelit 3, mund të ketë pas dhe njerëz të tjerë, me qëllime të tjera, me agjenda të tjera. Nuk e përjashtojmë, po nuk e vërtetojmë dot. Unë flas për atë që di vetë, unë dhe shokët e mi, dhe për që këtë kështë parasysh kur e foli, dhe qëllimi kësaj edhe i këtij libri që shkruaj, dhe emisioneve që bëhet, është e tillë që ta tregojmë të vërtetën siç është. Ne në ato kohë të jashtëzakonshme kemi punuar me idealizëm të jashtëzakonshëm. Me aq mundësi që kemi pasur. Për fat të mirë, në PD u grumbullua një grup shumë i mirë, qoftë në fillim nismëtar, qoftë komisioni drejtues i doli në shkurt, në 13 shkurt 91. Ishte një grup i jashtëzakonshëm, shumë i mirë, të cilët arritën të bëjnë, do të thojë unë një mrekulli atë kohë, përmbysën partinë e punës. Me plusë, me minusë, ishe paracekuar, si se paracektuar, ne nuk e dinim këtë punë. Ne nuk e dinim që kur shkuam nga Romizalia, do pluralizmi, po themi, mund të ishte paracaktuar. Po ja marrëm, ja nxorëm me dhunë, ja nxorëm në një farë mënyre atje. E kishim llogaritur që kur hym brenda nuk dihet si do dilim kur dilim jashtë. Dhe kështu vazhdoi gjithë periudha. Kemi qenë vazhdimisht të rrezikuar. Prandaj duhet të thënë saktësisht gjërat. Tani unë nuk duhet të zgjatem, por do jap një dy shembull për të kuptuar se si ndryshon historia, duke lidhur prap me protagonizmin që protagonizmin nganjëherë të gënjeshtë, jo real, të emisioneve televizive. Flitet, po themi rrëzimi i bursit të 20 shkurtit. Edhe bën emision Blen Feziu dhe nxjerr thotë, në kohën që dorëzohesh busi ose nxjerr një vetur sikur Sali Berisha po lëviz aty në bulevard edhe thotë sikur po përgatit rrëzimin e bursit. Absolutisht e pavërtetë. Pse? Se unë e di shumë mirë. Partia Demokratike nuk ka asnjë lidhje me rrëzimin e busit. Ka lidhje me grevën e urisë patjetër, ka lidhje një njerëzit e saj ishin brenda i grevës së urisë, ishin jashtë grevës së urisë, ishin njerëz që ishin në shesh, po dhe jo. Por nuk ka lidhje të drejt për drejt me udhëzim të përcaktuar për të rrezuar, as nuk I kishim idenë që përzohesh busi. Pse them? Se në orën 1:20, busi ka rarë në orën 2:05, 2:10. Në orën 1:20, unë kam kaluar në mes të sheshit, se dola nga Pallati i Kulturës që kishte një mbledhje që në orën 10. Kaloj në mes sheshit dhe për 10 minuta shkoj në Seli. Sheshi ishte bosh, po e përsëris në orën 1:20, bosh. Dhe shkoj në Seli, dhe në Seli, në zyrën e kryetarit, zotit Berisha, gjej Sali Berishën, Gramos Pashkon, po ishin dhe janë 7, Eduard Selami, se I mbajnë mend këto, dhe janë 7-8 veta të tjerë. Dhe ndërkohë që unë po I raportoj për mbledhjen që kisha bërë në Pallatin e Kulturës, ato në këtë moment dëgohet zhurmë, dëgohen kështu dhe Gramos Pashko merr në telefon një ministri, ndoshta Ministri I Industrisë pranë teatrit Kukullave që ka qenë. Dhe I ngrin telefonin në dorë dhe kthehet nga ne dhe thotë e rrëzuar më e hodhën, jo e rrëzuar, e hodhën më e hodhën, duke u lebetitur shumë nga entuziazmi, nga emocionet, nga këto. Dhe çfarë ka ndodhur, rrëzu busi. Atëherë u nisën të gjithë me vrap, dolën jashtë dhe shkuan të gjithë atje në krye detyrës, po them unë, në shesh, shkuan të gjithë.
Të gjithë aq sa ishin, vetëm unë ngel aty që rri aty dhe në 3:30 merre lesbi bere nga Amerika, pastaj jap një intervistë të shkurtër për këtë punë. Pra, nuk mund të thuash që ti se nesër sot thua kështu kur jemi gjallë akoma. Nesër ka rrezik thua, i ka dhënë astritat e Llarit edhe kavën që ja hodhi busit e rrëzoi. Që nuk dua se kisha në plan të thojën e dy shëmbujtje shumë pikante për këto deformime, por nuk dua të vazhdoj më tutje. Dua të them vetëm kaq që në ditë që u zgjodh Sali Berisha u votua në mënyrë të lirë demokratike, midis 19 anëtarëve të komisionit drejtues. Dhe unë kam qenë personi i cili kam kundërshtuar kandidaturën e Sali Berishës. I kam thënë që ti na dëmton demokracinë për ti. Kam kundërshtuar kandidaturën e Gramos Pashkës. Kam propozuar kandidaturën e Aleksandr Meksit. Pa them sa për thënë kështu. Por kanë qenë të tjerë që e kanë mbrojtur. Ja, mund me pathos nga gjithë e kanë mbrojtur në Eritan Cega, për shumë. Ka thënë që vendet i duhet një figurë, një hero, një figurë, po një, po themi, hero jo, po populli shqiptar, thot Preqi, se përveç popullit ka thot dhe këto, i duhet një figurë tu është vetëm Sali Berisha. Preqi po ashtu, bashkë me Mitron, e Regje Puka që e kemi këtu e njëta gjë, edhe të tjerë, Arbeni Mami e tjerë, e zgjodhen, pa ishin 6-7 veta, shumë të rëndësishëm Partinë Demokratike, të cilët vendosën të zgjedhin Sali Berishën. Edmond Trako që e shoh që është atje, në fund nuk ka votuar për Sali Berishën për shkak, se e di që është. Edhe, por pra çfarë jam duke thënë? Jam duke thënë që ai u zgjodh me votim të lirë të fshehtë, ashtu secili votoi në mënyrë demokratike në atë kohë për atë mendim që kishte. Por dhe mund të mos zgjidhesh, u zgjodh për një vot. Për një vot vetëm. 9 vota mori nga 10 mundshme që duhet merrte. Pra, ishte rastësi, pse duhet ta them këtë gjë? Mund të ndodhë që këta njerëz, mas 6 muajsh, të gjithë ta që përmenda unë, në kongresin e partisë që u bën shtator në Athenjishit, ishin të gjithë kundërshtarët Sali Berishës. Brenda partisë kundërshtarë flasën, gjithmonë në mënyrë demokratike. Në Eritan Cega kandidoi, Azem Hajdari kandidoi përballë Sali Berishës. Pra dhe Azemi brenda me këta. Pra këta njerëz metaforfoza e këtyre për disa muaj tregon që këta nëse do ta kishin njohur çik më mirë Sali Berishën, siç arritën ta njohun ato 2 muaj, nuk do votonin për të dhe Saliu nuk do zgjidhesh kryetar. Pra bie ajo fabula e paracaktimit. U zgjodh sepse ashtu menduan atë kohë dhe gjithë punuan bashkë për të rrëzuar Partinë e Punës. Kjo ishte koncepti. Mund mos zgjidhesh, shtrohet problemi, çfarë do ndodhte? Nuk e dim çfarë do ndodhte. Por dim që ajo që ndodhi dhe Partia Demokratike për mirë apo për keq ka pasur ja gjithë sa kohë fytyrën e Sali Berishës. Në qoftë se nuk do të ndodhte, do të zgjidhte dikush tjetër, do kishte fytyrën e Eritan Cegës, po them kot, fytyrën e Gramos Pashkës, fytyrën e Arbeni Mamit etj. E do ta jam i lutur edhe në pres, do ta ndërpres sepse nuk shkon në minutazhin e ngushtë që kemi këtu. Ajo që ka thash është nuk ka të bëj fare me opinione personale, pozitive apo negative ndaj njëjtë apo tjetrit. Absolutisht, ka të bëj vetëm me të vërtetën dhe gjithçka që fola, edhe nëse kam lënë të nuk kuptohet në një gjë që nuk ka të bëj me të vërtetën, por ka të bëj me opinione personale, e kam reflektuar gabim ndaj jush dhe ju lutem që ta mirë kuptoni këtë që ju them, pra që nuk ka lidhje fare me kritikën apo vërejtjen ndaj një personi për një tjetri. Ka të bëjë vetëm me të vërtetën që kështu ka ndodhur, do doja thoja ca shumë pyetje të tjerë, por që nuk ka rëndësi tashmë, në herë tjetër, në katime të tjera, kur të shkruajmë librin çik më mirë, do t'i themi, ju falenderoj për vëmendjen, ju falenderoj për kohën që më kushtuat, ju uroj gjithë mirë. Urime Preç. Në vërtet lista e parë u shtuka, e dini ju, ka dalë e dyta, në dytën u sjap, që ikëm duke krijuar seksionen e përështu. Nuk do flas për kujtimet. Unë vi nga i grupim tjetër, kam këto Eduardin përfaqësues, kështu, mik, nga Instituti Bujqësor. Po atëherë kur i shikonim këto figura ma gjepseshin, i adhuronim. Edhe sonte është natë e Preçit. Preçi është dhëndri. Them të drejtën, është nga njerëzit më të palodhur, e do politikan i klasit parë, e do shkrimtar, po, e do poet, po, e do analist, po, çfarë të duash, dhe ka bërë një libër të mrekullueshëm.
Tani, kur lexoj historinë e Skënderbeut, gjithë thonë që brumin kryesor e ka Marin Barleti, nga ty kanë marrë pastaj edhe kanë shkruar tjerët. Për mua është çelebia i Partisë Demokratike. Pastaj këndvështrimet, jam i bindur që kjo sallë, kush ka qenë atë natë këtu, kretë ka këndvështrimin, analizën e vetë edhe konkluzionet e veta. Tash nëse ka patur këtu profet, që thuash që po t'ishte zgjedh ky punë do shkojnë tillë, besoj se një specie e tillë nuk ekziston. Jeni të bindur. Ajo që është e vërtetë sipas meje, që kur i shoh këto turmat edhe ekipin e parë të PD-s, thua që ka qenë një dirigjent i madh, po jo ai që përflasin, për mendimin tim. Jo ai që përflasin. Një dirigjent i jashtëzakonshëm që mlodhi kampionatura nga e gjithë shoqëria dhe ndërtua një ekip natyral, i gjithi natyral. Unë e kam thënë 1000 herë që ka si ne me dhjetra, thjesht u mungon nisma. Ai heroizmi që nga herë duhet të jesh pak i çmendur, domethënë që të marrësh pjesë në organizime të tilla. Por ajo që thash në fillim, pak optimizëm është nuk duhen parë gjërat bardhëzi. Pse? Për mua, ëndra e studentëve të Bërthama kanë qenë studentët. Të gjithë u kemi shkuar pas atyre. Jemi dridhur kur i kemi parë atje. Është realizuar. Ëndra e studentëve është realizuar. Deshen pluralizmin, ekonomin, njërën tjetër, të gjitha e kemi. Por unë kam një shprehje që e mbroj fort, me fanatizëm. Po mos ndodhin këto që ndodhin sot, duhet pranoj që komunizmi s'ka bërë asnjë dëm. Ore, e dini nga kemi ardha, po jo, e di si filloi kjo lëvizje, e dini gjithë shumë të tjerë më mirë se sa unë. Ai Ben Demeti, do më thënë, kontributi a Ben Demetit, se kam përashtuar, është i jashtëzakonshëm, nuk ishte një specie dytë që të organizoj PD-n dhe nuk e di këte kam të saktë, më mirë se sa Beni, që po mos ishte ai, zorse të zëvendësonte njëri tjetër për të organizuar ne. Po i them vetëm një episod, jo për të mburur. Duket se e pa Shtrakon këtu, a do shkonim a para Dibrës apo mbas. Do bësh mitingu në Fushkruj. Mitingu ishte, që të them, të vetë organizuar, në mënyrë të përsosur. S'kishte asnjëri, se kërkonin emra njerëzit të ndek. Më vjen Beni atje, kisha një javë se kisha parë nënën, 2 ditë pa ngrënë isha, e ka dhënë bukën përpara, e kemi lënë, kam shku kja e hypë kja jo kabina, e ku zhvishë lojtarët, edhe kemi bërë mitingu. Po me një autoritet jashtëzakonshëm si thosha do t'jo. Kishim dhënë fjalë. Prandaj historia ka filluar shumë bukur dhe ka filluar nga njerëzit e letrave, nga poetet, nga disidentët e mëdhej, me i fjalë, kush e hidhe më mirë e më bukur. Domethënë, ajo diga e madhe kishin filluar t'i heqin nga i gur, pak nga pak. Për mua, pas Kadaresh e para është kur hapën kishat dhe xhamiat. Kam shkuar me gruan në Shkodër gjithë ditën atë ditë, e me radhë erdhen. Por nuk do harroj, që janë kujtimet janë pa fund. Gjek Marinaj, e kam shkruar me 10 herë, jo kam shpërndar kush e di se sa njerëzve. Tër jetën duke vrapuar rrim, shohim veç përpara. Zbëhet prapa s'duam t'ja dim, ne nuk kemi emër, të gjithëve kuaj na thonë, nuk qajmë, nuk qeshim, heshtim, dëgjojmë, ham atër që na japin. Ecim nga na thonë, asnjë nga ne s'është më ndiholl. Kush që kalë mbreti, posti që i lartë. Kush që kalë princeshe, i bën shalë të artë. Kush që kalë fshatari, pat sa marë me kashtë. Kush që kalë i egër, tër jetën fjeti jashtë. Po qemë dhe mbetëm kuaj para njeriu. Kështu u zgjuam dhe pak optimizëm duhet këtë punë, po jam i bindur që nuk ka një sallë tjetër më të ashpër, më kritike për çfarë po ndodh sot. Unë kam shkarkuar atë timen para 2 ditë me Spirën atje dhe s'kam që a thëmë e tepër, faleminderit edhe më e mira do vi. Një gjëje që mendoj se nuk është merit. Ishte një bisede e datës 11 të preq, kur ne ishim duke pritur studentët të vinin nga takimi me Ramizalin, grupin do me thënë që ishte atje, dhe kemi thirur tërkon, prej që ka në kasetën timet, unë isha tërkon me magnetofon në dorë,
dhe merja në intervistat të ndryshme, e xaloshqen, preqin atë kohë thriste vetëm e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, dhe kam merja intervistat vogla nga se cili rreth nesh, dhe ishim shumë entuziast. Kemi shkuar në mënyrë të shumë spontane, të gjithë bashkë, që në atë që vërtet quhet, mund të quhet, takimi parë i Partisë Demokratike, në shkallët e cilës e kësa Godina, jo, e Godinës ngjitur, dhe atje filluan të diskutonin për emrin, dhe u fol disa versione, unë që në fillim kisha idenë më shumë të një partie studentësh, po kuptova atje që në fakt duhet ishte më shumë se kaq, dhe në diskutimet tona u përmend Fronti Demokratik, dhe unë thash, boll me frontin, thash, sepse fronti ishte ai që na kishte torturuar gjithë jetën. Jo fronti, thash. Dhe me sa mbaj mend një gjë që përmenda që një bashkim, domethënë ishte demokratik, u përmend partia dhe e kam thënë kështu në mënyrë shumë spontane, duke mos e mbajtur realisht në kujtesë. Frontin po e mbaja mend shumë mirë në kujtesë, sepse ishte goditse, ishte ajo gjëra që unë duhet kundërshtoja, që ne s'duhet ta bëjmë këtë patjetër. Ndërsa ajo tjetra ishte shumë spontane, sepse ishte gati një bashkim i atyre që thanë. Dhe e cila u mor, po preqim a hapi pak pastaj atë memorien, dhe kjo nuk është ndonjë merit. Ajo që unë dua të them këtu është që s'pari njerë të falenderoj preqin që ka botuar një libër të mrekullueshëm në llojin e tij, një libër të domosdoshëm, sepse ne nuk japim rëndësi historisë, domethënë ne nuk japim rëndësi vetes tonë. Ne harojmë që vitet shkojnë, historia nuk bëhet, dhe ne jemi të shkënjyer në fund të jetës, kur shohim që ajo nuk është bërë mirë, dhe akoma më të shkënjyer nëse do ndërgjegjësohemi që u lëm pasardhësve një gjë jo të plotë dhe jo të vërtetë. Kështu ka ndodhur me historiografinë e kohës komunizmit. Ne tani po e zbulojmë që ishte Shqipëria e para luftës, apo jo? Ne nuk e kemi ditur, ne tani zbulojmë në për arkiva dhe dim çfarë dokumentacionesh dalim dhe kemi komplet një tjetër vizion për Shqipërinë asaj kohe. Dhe ndërtojmë copka, por nuk na u tha. Tani ne jemi përpara një momenti që në qoftë se në atë kohë ishte kaq e vështirë ta bënim këtë gjë, sepse vetë shkoja në arkiva ishte ndaluar, tani ne jemi moment lirie në fundit. Ne s'dim ta përdorim lirinë. Dhe ajo që po themi është që Demeti tha që preqi duhet ta rishoj historinë. Unë nuk jam me librin e tij. Unë nuk jam atë. Ky është vizioni i preqit. Ky është këndvështrimi i preqit, është emri i tij atje. Bëj një libër tjetër që do thotë gjëra të tjera, do plotësoj, mund të kundërshtoj, dhe kjo që themi ne dhe kjo që bëjmë ne me njëri tjetrin këtu është shumë e bukur. Këtë informacion ashtu siç duhet. Ne për këtë duhet mendoj që nuk duhet thjesht t'i themi njëri tjetrit që e bëre gabim dhe unë e them më mirë, ose pavarësisht nga kjo, ose unë s'bëj asgjë. E bëre gabim, hajde ta rregullojmë si të rregullojmë gabimin. Domethënë bashkëpunimi në këto raste për ndërtuar informacionin e dur, se në fundit jo të gjithë janë historian, por për t'i lënë mundësi historianëve të ardhshëm, se një moment edhe kjo do jetë do shkruhet një libër më serioz për në shkencën e historiografisë, të shfrytëzojnë këto informacione dhe këto libra që dalin, që janë dëshmi shumë të rëndësishme. Dhe mos harrojmë një gjë tjetër që është po aq e rëndësishme dhe për cilën ne mund të luajmë rol, se si të gjitha këto të futen në kurrikulat shkollore. Ne po edukojmë ose po çedukojmë breza të tërë duke mos ju thënë të vërtetën. Faleminderit. Punëtor ka që fuqishëm i shënimeve, i kujtimeve, i letërsisë sa që shpreqi, janë të rrallë dhe është shumë mirë kur mblidhemi vërtet dhe kur ka prodhim të tillë. Pastaj se si reziston kohës, se si nuk i reziston, sigurisht nuk është globaliste. Gjitha gjërat bëhen duke ecur rrugës. Do qoftë është një dëshmi që e domosdoshëm për arsye të pluhurit, për arsye të mjergullave që hidhen,
se koha veti bën, njerëzit po ashtu. Dhe vim në një moment kur e kemi të turbull situatën. E praktikisht ne jemi në turbullir, ne duhet ta pranojmë. Kemi plot gjëra që nuk janë njohur si thuhet në libër. E jo vetëm në këtë libër, po përgjithsisht. Dhe preqi hedh ritmi ta i rregullon, i bën. Është krahasimi i gjetur me ushtarët e Selaminës është i mrekullueshëm preq. Është fantastik, sepse ne jemi ushtarë ashtu të, si i thon, gjysmore larg Athinës, po kurrë në Athinë, rreth e rrotull ishulli është shumë i butë, po edhe i fortë, se gjejmë njëri tjetrin edhe pse në një ishull, nuk gjejmë të vërteta dhe nuk dim të vëmë emra. Ja për shembull, Elsa pas ka bërë, nuk e dia për Elsa, me thënë drejtën se e kam dhe mike, po pas ka bërë emrin, po në emrat e tjerë si gjejmë dot. Praktikisht ne nuk e dim a ishte revolucion, a ishte përmbysje, a ishte ëndër. Se kemi kuptuar akoma deri më sot, që paqartësia më fal, më e madhe. Të thuash që ishte revolucion, s'kemi produkt revolucionar. Thuash se ishte ëndër, kujt ju realizua ëndra? Vetëm nëse e themi kështu në mënyrë skematike. Në rregull, që ka një? Në qoftë se që ka lëvizje, atëherë më shumë i shkon që është lëvizje, sepse lëvizjet janë sa para mbrapa, majtas, djathas, në mënyra morfe, etj. Dhe kjo është situata, dhe kjo ishte situata. Atëherë ishim më të qartë se sot. Të qartë për çfarë? Për gjithçka. Po ishim të qartë për një gjë të vogël që po bënim. Tani mendojmë se duhet të bëjmë gjëra të mëdha. Gjërat e mëdha nuk bëhen mbasi ka kaluar koha. Dhe më vjen se do ta mbyll shpejt, më vjen ndërmend një kujtim me Shahin Gadaren. Ndodhi që Shahini më shoqëronte mua si kandidat për deputet në 31 mars në Mamurës. Dhe atje mbledhur njerëzit të etur, të fuqishëm, të zhurmshëm. Dhe biles ma kujtoj këtë gjë dhe diskutimi i Gjergjit dhe Yllit për paqartësi. Dhe mbaroja me mitingu që si thuash për mua, për Shahinin nuk ishte shumë i këndshëm, sepse ndërsa për ata ishte i këndshëm. Po ishte i fuqishëm. E pastaj preqi ishte në Lesh. Në një redaksia gazetës kishte një makinë, duket të i tjetër më vonë, dhe me atë makinë nisemi për shkuar për të marrë preqin, natë. Dhe rrugës nuk po flisnim. Thotë Shahini, pse nuk flasim? Pse ç'është kjo punë? Në raheshtja. S'di ç'a themi, dhe ishim të dëshpëruar më shumë se të gëzuar, me thënë drejtë. Edhe Shahini më tha, kam vetëm një pyetje, më tha. Këta kuptohet që do votojnë gjithë për ne. Po ne për këtë do votojmë. Dhe dilema ka mbetur, s'kemi pse t'i themi vetes se çdo gjë kemi qartë, çdo gjë kemi saktë, çdo gjë kemi në objektiv, çdo gjë e dinim që është prej fillimit. Realisht, si thuash, motoja e saj lëvizje mbeti fjala e Shahinit, nuk e dim për këtë do votojmë. Faleminderit shumë dhe jam i gëzuar që isha mirë. Të gjithëve. Një detaj vogël se Gregoris nuk ka pas fare as kryetar, as nuk kryetar, që një komision me 7 vetë, me drejtat barabarta. Pa çka se dikush ishte spokesman, dikush fliste, ishte speaker, e ca tjerë ishin organizatorë. Po i them miku tim preq që ke marrë ndërmarrje të vështirë bësh një libër për historinë, me kaq shumë protagonist dhe me kaq shumë njerëz. Kam frikë se edhe profesor Demidi, i cili në përshëndes, dhe gjithë tjerët që do të ndihmojnë,
duhet bëni një enciklopedi për këtë punë, sepse ka shumë dëshmi, dhe bukur është që njerëzit këto dëshmi marrin gjithsekush në këndvështrimin e vetë. Pa heq pjesën e protagonizmit, që secili prej protagonistëve të asaj kohe kërkon të thotë që ka ndikuar në një moment të caktuar X dhe ka qenë ai vendimtari për të kryer këtë proces apo atë proces. Dhe kjo është totalisht e pashmangshme. Kështu që lista e njerëzve për të përfshirë në një libër që ju e keni titulluar Fillimet është ndërmarrje goxha e madhe, goxha e guximshme, por natyrisht një njeri për masave tuaja intelektuale mund ta marrë përsipër. Po kam përshtypjen që ky libër do jetë si puna e një libri që është i hapur gjithmonë, edhe që ka gjithmonë nevojë për të shtuar diçka. Pa dashur ta prish sepse unë të gjithë, pothuajse gjithë njerëzit që janë të sallë më mend figurativisht me emër dhe me mbiemër. Kemi qenë gjithë këtu kur është themelu Partia Demokratike pikërisht në të sallë. Por nëse do flasim për grevën e Orisë, greva e Orisë ishte ajo që Partia Demokratike bëri keq nga dhjetori i 90-s, nga 11 dhjetori i 90-s deri në fillimin e shkurtit të 91-shit. Domethënë, shkurti me dy fjalë ishte një kulminacioni i dytë i lëvizjes, i cili kërkoi që të ndryshonte totalisht kënetën politike që fatkeqësisht Partia Demokratike u fut në atë kohë. Dhe Partia Demokratike ishte në, askush nuk e përmendi, Partia Demokratike në ato momente ishte në dehen e saj, dhe po donte të shkonte në zgjedhjet që ishin shumë afër. U desh ky kazus, u desh greva e Orisë, që Partia Demokratike dhe gjithë Shqipëria u shtyn zgjedhjet dhe u dha i çik kohë më tepër. Gjithsesi, unë i dashur të uroj që libri të ketë sukses, edhe pas 35 vjetësh është krejtësisht e natyrshme që ky merr një konotacion historik, sepse vlera pasi nga kalu gati 3 dekada, dhe dihet që pas 40 vjetësh, me që u përmend viti 2030, pas 40 vjetësh ndron një gjeneratë plot njerëzish, dhe ne do kemi gjeneratë tjetër në vitin 2030. Shpresojmë që kemi dhënë një kontribut çmuar për historinë, edhe për gjithë ata që e kanë jetuar këtë kohë. Faleminderit. Lëvizja sindikaliste në shkurtin e vitit 1991 themelohet Bashkimi i Sindikatat Pavarur Shqiptare. Në 16 maj në filluam grevën e përgjithshme, ku morën pjesë 720.000 punonjës të gjithë Shqipërisë. Dhe kjo grevë është zhvilluar deri në 6 muaj të qershorit, mërzimin e Fatosnadas dhe vendosjen e të demokracisë dhe fitoren e Partisë Demokratike dhe fillimin e të ditës që janë krijuar zgjedhjet përparakoshme, në të cilët BSPSH-ja i solli dhe sindikata e minatorëve i solli këto 3 vjet përpara për të 22 marsit. Në këtij problem, Bashkimi i Sindikatave Pavarura Shqiptare ka bërë atë të cilët në historinë e saj ka lënë një histori dhe vazhdoi ajo të jetë një histori për arsye se vendimin e sindikatës minatorëve në Valjes bëri të mundur rrëzimin e regjimit komunist.
ju jeni protagonist, keni qenë të asaj kohe. Kjo është një vërtetë historike, pavarësisht në librat e historisë, shkruan vetëm 3 rreshta për Bashkimin e Sindikatave të Pavarura Shqiptare, për grevën e përgjithshme që e bën punonësit e Shqipërisë. Edhe unë mendoj se sot, po ta mendosh sot, ardhja e 3 vjetëve të zgjedhjeve të parakohshme sollim pushtet Partinë Demokratike të Shqipërisë. Dhe protagonistët cilët janë këtu me Presh Zogër dhe me Neritan Cekën me këta tjerët, ishte qeveria e parë stabilitetit kombëtar. Ju keni qenë dhe në kabinetin e parë të ministrit, si ministri i kulturës, dhe pra kontributi që bëri Bashkimi i Sindikatave të Pavarura Shqiptare, dhe sidomos Sindikata e Minatorëve të Shqipërisë, që për 11 ditë në nën tokë bëri të mundur rrëzimin e Fatos Nanës, dhe sot ky kontribut nuk është akoma nuk i kanë një borxh Sindikatës Minatorëve të Shqipërisë, Bashkimit të Sindikatave të Pavarura Shqiptare dhe punonësve të Shqipërisë. Këtë duhet ta dinë ata që kanë qenë protagonistë asaj kohe dhe për kontributin e madh që kanë bërë Sindikata Minatorëve të Shqipërisë, sepse të rrish 11 ditë në nën tokë, siç kemi qenë ne për grevën e urisë, si të nxorrit hudhi poshtë regjimin e Partisë Punës së Shqipërisë, dhe neve sot në librat e historisë shkruhet vetëm 3 rreshta. Kjo është një vërtet. Ne bëm protestën e madhe të majit të vitit 1991. Bëm në protestën në studentin, në këtë qytetin studenti. Kanë qenë 100.000 njerëz prezent, kanë qenë përfaqësues amerikanë, që ishin me neve dhe përfaqësues të konsulatës amerikane. Si kështu në Shkodër, në Vlorë, në të gjitha rajonet e Shqipërisë. Pra kontributi që ka bërë Bashkimi i Sindikatave dhe sidomos Sindikata e Minatorëve të Shqipërisë, mendoj që është e përbashkët dhe po të që kështë bërë Lasil Darinosti i Polonisë, atë e bënë dhe këtë Bashkimi i Sindikatave dhe Sindikata e Minatorëve të Shqipërisë. Bënë për herë të parë prunë demokracinë në Shqipëri. Nuk është demokracia, nuk është gjithë vetëm e partive. Është kontributin e saj e Bashkimit të Sindikatave të Pavarura dhe Sindikatës Minatorëve të Shqipërisë. Nuk ka qenë vetëm Partia Demokratike. Ka qenë Bashkimi i Sindikatave të Pavarura Shqiptare që bëri të mundur rrëzimin e Fatos Nanës dhe e Sindikatës Minatorëve të Shqipërisë. Po e them këtë Presh sepse e ke edhe në librin tatë, aty në roman, dhe e kam lexuar, e kam parë atë, por për kujtesë duhet ishte më tepër se sa atë që ka bërë në romanin tuaj. Megjithatë ne po është nuk është problemi i emrit, problemi i kontributit që i kështë dhënë dha Bashkimi i Sindikatave Minatorëve të Shqipërisë. Sindikata e Minatorëve të Shqipërisë, që sot qeveritë që kanë ardhur nuk e kanë kontributin se kanë realizuar kontributin që kanë bërë Sindikata Minatorëve dhe Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë. Prandaj ju protagonistët duhet ta kishit pas për këtë kontribut që kemi bërë ne. Këtu ka i sa të duash për të thënë për Bashkimin e Sindikatave dhe Sindikatave Minatorëve të Shqipërisë, dhe po ju kujtoj se
gjatë gjithë 11 ditëve në nën tokë, që kemi qenë në Valies, Azem Hajdarin e kena pas çdo ditë në takim me ne, në nën tokë. Është e vërtet kjo. Dhe Qeveria e Stabilitetit është bërë në nën tokë në Valies. Në Sali Berishën, me prezogën me tjerë që kanë ardhur aty, delegacioni atyre i Partisë Demokratike, sepse ne nuk dilshim nga greva, në qoftë se nuk ky regjimi i Partisë Komuniste Shqipërisë nuk do të rrezonte. Prandaj ajo qeveri zoti Ceka është e kontributit të nën tokës në Valies të gjithë miratorëve të Shqipërisë. Këtu kam sot Sami Karriqin, që ishte kryetari i sindikatës miratorëve të Valiesit, që ndodhet këtu. Kam sot zotin Janus Gjetanin, kryetarin e miratorëve të Batrës, i cili në vitin 1991, në prillin e Thënishit, në stadiumin e Borrelit, 4500 minatorë në protest të rrëthum nga policia. Nga policia bën të mundur që të bashkohen bashkim me sindikatët panvarë dhe bashkimin e sindikatët panvarë Shqipërisë. Ky është kontributi i bashkimit e sindikatët panvarë. Nuk është kontribut vetëm i partive, është edhe kontributi gjithë punojësve të Shqipërisë, të miratorëve, edhe të bashkimit e sindikatët panvarë shqiptare. Faleminderit që dëgjuat. Unë s'di që të dhe mirë. Të gjithë pak a shumë njofë, pak njofë e se më kanë arruar. Se s'para dalë të kërkoj njofë, asë me dhe njofë. I mëra për pjesë një ngjarje tillë, që e fatë për mua, që arritëm në pak kohë, me shumë njerëz tjerë, me një popull tërë, ose me qytetarë tërë, të Tiranës, që patë nuk bëhesh. Sikur e 3 minuta më tepër të ishte vonuar, ngjarja nuk ndodhte, do të ndodhte në gjullërdi ose në vrasje, se s'bën. Që fati jonë, që e hodhim aq shpejt. Dhe aty nuk u liruam neve që do ta ishim, u liruan ata që s'do ta ishin. Ky është gjithë problemi. Me fjalë këtu fituan ata që e mbajtën sistem. Ata që nuk e mbajtën, nuk fituan asgjë. Ka i ditë. Ju përmend gjithë. Derit preç që në mblodhe në një sallë që është emblematike dhe që ka kaq kujtime, edhe ka një rol të madh historik në ndryshimin që ndodhi në dhjetor të vitit 1990. Natyrisht që kujton Baudelaire që thotë, më duket sikur kam jetuar 1000 vjet për kujtimet që kam. Dhe pikërisht ky grup që ashtu, që besoj që jemi vetëm përfaqësuesit e mira të tjerëve që nuk kanë mundësi të ishin në këtë sallë. Dhe këto kujtime në një mënyrë me të vërtet mjeshtrore, një njeri ka qenë protagonist i ngjarjeve, jo vetëm dëshmitar siç është Preç Zogaj, ka arritur t'i japi Madridu dhe a quaja mënyra themi piktorike e shkrimit, se ka dhe skulptura të shkrimit, që janë kronika të vërteta, por ka dhe edhe poezi, si që është Marin Barleti, ku jo çdo gjë ndoshta është realiteti i thjesht i kohës, ku ndërthuren ngjarjet me karakteret, frika me guximin, e vërteta me gënjeshtrën. Por Preç Zogaj është një poet në radhë parë. Dhe kam thënë, besoj se jam në kompetent i madh i letërsisë, po diçka marr vesh që mënyra se si shkruan Preç Zogaj, jam i sigurt që ka shqetësuar me kohë Ismail Kadaren. Nuk ka shkrimtar tjetër të shkruaj kaq bukur, jo romane, jo poezi, është tjetër histori, por të shkruaj për ngjarjet historike, për jetën si shkruan Preç Zogaj. Dhe është një fakt. Natyrisht që është një sallë që na sjell kujtime, patjetër,
në mënyrën se si edhe unë e kam perceptuar. Natyrisht unë nuk jam i skalionit të parë, jam i skalionit të dytë, që erdhi një javë më pas, nga pasi ishin vendosur disa gjëra, pasi ishte bërë dhe lista që duket që mund ta bënte vetëm Arben Demeti. E pat, nuk është në mënyrë se si shkruan listën, është mënyra si u organizua një parti demokratike me një strukturë të çuditshme, se si në gjithë vendin për pak kohë arriti të krijohet një parti që ishte kundërshtare denja asaj partie që kishte qeverisur Shqipërinë për 40 vjet. Dhe natyrisht që nuk ishim projekt. Ne erdhëm në politikë, quajtëm politikan, po në veten time jam shumë i kënaqur më quajnë profesor. Kam marrë në politikë si profesor dhe ika nga politika si profesor. Dhe për fat mirë gjithë populli më njeh si profesor. Dhe erdhëm nga dashuria, erdhëm nga dhimbja, erdhëm nga patriotizmi, për të ndryshuar atë realitet të cilin nuk e pranonim në esencën njerëzore, si qenë njerëz, nuk e pranonim për fatin që përgatiste fëmijëve tonë. Nuk e pranonim për mënyrën se si e kishte dënuar Shqipërinë, të ishte e privuar nga zhvillimi, e privuar nga qytetërimi, nga ngjarjet që po ndodhin atë kohë, dhe ato me të vërtetë zbëri Kavaja, zbëri Shkodra, ishin ngjarje të mëdha, pavarësisht se u zhvilluan në ambiente relativisht të vogla, që për kohën u munduan të izolonin, mos vinin ngjarjet, mos vinin, sidomos mos vinin në Tiranë, mos vinin rreth intelektuale. Dhe më kanë kërkuar temë në kujtim, thirrjen që ndodhi me protestën e parë në qytetin Studenti e kam dëgjuar në shtëpinë time që është pikërisht në anën tjetër, tek rruga Elbasanit. Kuptova që kishte ndodhur diçka e madhe. Dhe pas 2 ditësh pas e morën vesh, nuk e di duhet këtë qenë e shtunë, nuk jam i sigurt që ishte dita 8 dhjetorit e shtunë. Dhe të hënën, djali im Egini, që ishte në vitin e parë të gjimnazit Sami Frashërit, u qua të shkonte në shkollë pa çantë. Dhe gruaja ime, si gjithë gratë, që e ndjenë se ç'po ndodh, i tha, po ti ku shkon? Kuptua që do vinte tek qyteti Studenti. E tha, unë do iki. Dhe aty e kuptova që fëmia u bë burr. Dhe ky ishte motivi për cilin unë erdha në politikë. Dhe për ta mbyllur, do them një 2 kujtime të vogla, natyrisht dhe ky ishte një kujtimi, kujtimin që kam nga Zemajdari, që kam takuar pikërisht në këtë sallë, dhe për cilin kam thënë gjithmonë që kishte shkëndija gjenialiteti politik, për cilën disa kolegë të mi nuk ma pranuan, për thash disa herë, nuk po them emrin atij që ishte kundra fare. Dhe ai tha, kur patë, nuk flas për këtë ngjarje, por peizazhin politik që krijoi, themi, inteligjenca shqiptare që u vunë kryet asaj lëvizje, e quante një mozaik. Dhe thonte, i tha Sali Berishës, ki kujdes, dhe parandiu, tha, ky është një peizazh që nuk duhet ta prekesh. Secili shqiptar shikon veten e tij në këtë peizazh. Dhe natyrisht që ai peizazh nuk është më. Kujtoj edhe një thënie të Shahin Kadares, për cilën kam menduar gjithmonë, nuk kam në gjë me Ismail Kadaren, po i thoje Shahinit që është bërë një gabim, do kishte qenë më mirë që Ismailit ishte bërë mjek dhe ti ishte bërë shkrimtar. Me siguri do ishte një shkrimtar më i madh se Ismaili. Dhe me ato thëniet e tij proverbiale, kur dilim nga ato mbledhjet, e di Rexhepi se si shkonin ato mbledhjet e kryesisë së Partisë Demokratike, dhe i dëshpëruar tha në Ritan, po të them një gjë, që ky popull ka vuajtur shumë nga diktatura, po do vuajë dhe më shumë nga demokracia. Pse i tha Shahin? Tha se ata ishin ca diktatorë të lodhur, këta
janë sa demokrat shumë energjik. Dhe besoj që ishte një profeci që vërtet ndodhi. Dhe, tani duhet të mbyllë, sa i zakoni pedagog profesorëve është që kur nuk kanë orar, kur fillojnë flasin pa fund. Dhe kam qenë drejtori Institut të Arkeologjisë, i takoja, po themi, shtresës e privilegjuar, nuk erdha në lëvizje për të përmbysur një pushtet i cili ka qenë parajs të arkeologjisë, për thënë vërtetën. Ky është ferri, sot që kemi kryu, ky është ferri i arkeologjisë. Me i dhe atë, dhe studentët tjerë për të marrë, thanë profesor, do vish me ne. I thash, isha duke punuar për doktoraturën time, thash, ta mbaroj, se dhe thanë, dëgjo, këto gjëra kanë pritur 2000 vjetë, presin akoma dhe ca kohë. Dhe me të vërtet tani, pas kaq kohë, u ktheva përsëri se mendoj që ato objekte më kërkuan të kthehem përsëri tek arkeologjia dhe sot kam ardhur nga Bylisi ku kam një ekspeditë arkeologjike vetëm për t'ju takuar edhe për t'inkurajuar preqin dhe për t'i thënë që historia nuk ka rregulla. Historia nuk mëson gjë. Si historian ju garantoj që askush nuk mëson asgjë nga historia. Historia përsëritet. Dhe ajo i vetmi peng, se këtu tha, edhe Rexhepi, besoj edhe të tjerë, kanë mendimin që kemi për punën tonë, e kemi shpëtuar Shqipërinë në kohën më të vështirë të saj, i dolëm Zot në kohën kur kishte nevojë për ne. Dhe ajo që kam peng është që akoma se kemi vrarë Afrikën, akoma nuk na i kanë vlerësuar atë që këtij populli kemi dhënë votën. Faleminderit. Me erdhi befasisht. Atëre, të filloj nga kujtimet, janë shumë të rritë natë e ditë si tregoj dot të gjitha. Po përmbledh diçka më shumë familjare, se unë nuk kam qenë me studentat në atë kohë, po kam qenë duke rritur Kalamajt, ku Kiri ka qenë 3 vjeç, Rudina 1 vjeç, kur ka fillu lëvizja studentore. Atëherë dua të them që ju përshëndes gjithë, preqin në veçanti, që më kërkoj që t'isha këtu sot. Edhe unë në respekt preqit erdha sot, se unë nuk dua të marrë shumë në këto përkujtimore, se prekem, jo për ndonjë gjë, po prekem. Atëherë unë do kujtoj disa momente të Azemit. Kam qenë vetëm 20 vjeç kur i kisha 2 fëmijë. Azemi ishte 22 vjeç në shkollë. Dhe një ditë papritur, para se të fillonin lëvizjet, kjo është e sinqertë edhe e drejtë, vjen Azemi me ato probleme të hallet që ishim në atë kohë. Mos mendo se s'kishin në jetë, se buke margarinë, mbaj mend se thoshte ngela tu hangër në dhomë buke margarinë, se aq kishin mundësi. Edhe vjen në shtëpi dhe më thot mua, ishte viti i 3 më duket. Fatmira më thot mua, ne bashkë do ndahemi. Thash, që ka gjetë këta? A vajte në shkollë ti? Për momentin, thash, ku di unë? Po s'ka gjetë në i tjetër kë? Po ku dilesh Kalamaj, tha? Tha, këshu po të them dhe pikë, më thot mua. Qa ka ndodhur mua, i them? Thot, do marrë një rrugë tjetër. Wow! Nuk i njej asgjë nga këto që them. Thash, qa rrugë do marrësh mo? Leje, tha, i kam hyrë një rrugë tjetër dhe nuk e di si do marrim, për mirë apo për keq. Mund t'jem edhe i pari, mund t'jem edhe i fundit, mund t'jem edhe i vdekur, tha. Ti ndaç gjallë, ndaç i vdekur, unë s'bëj zgjidhje martese me ty. Je sigurt më tha mua? Po. Është çu në mëngjes në ora 5 mëngjesit, si që kishin studentat me autobus në atë kohë, edhe hiku për Tiranë. Vetëm kur shikoj lajmet që ka ndodhur,
Qatë bëja unë e shkreta me 2 fëmijë. Edhe Tropoja ka qenë e vështirë, se mos mendoni se ka qenë antikomuniste Tropoja. Kisha frikë, dilsha në rrugë. Erdhën policia, kontrollu në shtëpi. Baba i Azemit qante që ka ndodhur. Morën një kështu, se kishte baba i Azemit një çift e gjau, ja morën shkretit e ai filloi me qajt. Wow, u bëm si të persekutuar. Nëse, qush e Shpentahiri, baba i Azemit të nesmen, kishte 30 vjetë që mbante testën e komunistit. Shkojte ku ishte atyre partia, ku ishin zyrat edhe, shkonte sekretari I pari, thot, ta dorëzoj testa. 30 vjetë e kam rujt tashi, po ta hedhi, nuk e du ma. Sepse do dua më shumë djalin se testën, tha. Okej, pastaj filloi lëvizja, ndishim nga larg, rrishim në ankth, sulmoshim nga gjitha anët, dhe se ka një gru politikani, ose një gru nga këto që kanë marrë pjesë në lëvizje studentore, që ka vujtur më shumë se unë nuk ka. Flinim me, pastaj Azemi na lajmëronin që shkote posta se të kërko Azemi dhe mbashim atë radhën, se atyre s'ka pas telefona, mbashim atë radhën, të hyshim aty të gabina, që do më thot ky, prisja lajmin, a është gjallë apo është vdek? Vetëm me këtë ankth, derisa ka mbyll jetën Azemi, çdo darkë do rria me sy hapur, do prisja mëngjesin derisa të vinte Azemi, sepse çdo natë nga një lajm kur filloi lëvizja studentore dhe më pas prisja lajme u godit këtu, I dolën këtu, e u përplas këtu, I gjujtën këtu, njeriu që I ka mbijetuar 5 atentate nga Azemi ka qenë. Këtë s'mund t'ja mohoj as një shqiptar apo kushdo që jetë. Tashi do them diçka për lëvizje studentore edhe pse s'kam qenë unë pjesë e saj. Po di vetëm kaq, lëvizja studentore ka qenë një lëvizje më e madhe dhe do mbahet mend dhe të shkruhet në histori me fjalë të arta dhe ta shkruajnë të gjithë. Dhe kush ka marrë pjesë në atë lëvizje studentore duhet të shkruhet me shkronja të arta. Sepse ato ka qenë sakrifica e parë, siç thash për Azemin që nuk pyeti as për mua, as për fëmijët, edhe fëmijëve, edhe një diçka desha se edhe preqit I bëjnë çik vërejtje, aty ishte shkruajtur që Azemi premtoi që marrin hak fëmijët. Azemi ka thënë studentave ju lë garant fëmijët, sepse një e kishte 1 vjeç, e tjetrin e kishte 3 vjeç. Dhe e dyta, Azemi s'ka edhe kur është vra, që u eliminu fare me 12 shtator, përveç atyre tjerave, ka thënë Fatmira, për mua mos kërkoni gjak, se gjaku im është I Partisë Demokratike, është I themeleve të demokracisë. Se në atë kohë, Azemi nuk ka ditë PS, PD, po luftoshe për një ideal, liri, demokraci me sa mbajmën, dhe s'ka pas kush Partia Socialiste apo Partia Demokratike. Nëse, dua të them edhe tjetrën, një listë të studentave në atë kohë, Azemi e ka lënë dhe kush ka qenë student që ka marrë pjesë në lëvizje studentore, I bëjt vrejtje. Ja, Spiros, është I vetmi njeri që në kohën që filloi lëvizja studentore dhe u kriju Partia Demokratike, dhe shumë studenta, se ishin shumë të ri, I kërkuan Azemit që ikshin jashtë, donin që të rinin andej dhe e din shumë mirë ata, dhe Azemi ju tha atyre që mbaroni shkollat dhe ktheuni përsëri kontriboni për vendin tuaj. Kush u kthye, kush u kthye. Po mos thoni që Azemi si ka përmend ato studenta që kanë marrë pjesë në lëvizje studentore. Sepse listën e kam unë dhe sa herë që vinte për kujtimi I përvjetorit të krijimit të Partisë Demokratike dhe lëvizje studentore, Azemi I përmendte edhe ato që ishin jashtë. Për këtë ju garantoj dhe listën e kam aty. Edhe pse si I njoh si emra. Nuk I njoh si fytyra. Tani vonë që janë rritur, janë bën baballar, kanë ndryshuar tani gjithë.
Se atyre kanë qenë nga 20 vjeqa, nga 22 ka qenë Azemi, ju keni qenë edhe më të vegjël, 19. Kështu që Preçin e falenderoj për këtë iniciativë që ka marrë, që ka shkruar këtë libër mbas 35 viteve, se cili është, si që tha dikush tjetër, në këndvështrimin e vetë lëvizjes studentore, dikush thot ka pas drejtim, dikush thot s'ka pas drejtim, po faktikisht drejtimi ka qenë drejt për me përmbysat sisteme dhe me artë sistemi demokratik, liri demokratika që në atere parudha. Edhe djali im që lindi Azemi, që lindi 98-ën, mbas, shkonde në Kopësh, në Qerdhe, edhe vetëm hypte mbi tavolina liri demokracie. Dhe të tërë kopshti çohej me Azemi, që ishte aq i vogël, edhe bënin liri demokracie. Edhe të PD-ja Azemi prapë, si ishte 3 muaj shfyri, u rrit me atë, edhe mbaj mend kur ishin, se tha dikush, që tha paërdesit e bardha, ishin në 2003 duket që dolem me këmisha të bardha. Edhe Azemi që ecë me atë flamurin përpara aty të 15 kaçi, liri demokraci. Kështu që Azemi im nuk e njohi teatrin kurrë. Dhe tani flet nga kujtimet që ju i thoni, nga ato që ju shkruani që lexon Azemi vogla, edhe ato që gjithë tregojnë, po ju lutem, jepni forcë, energjit pastra brezit ri, leni të vjetrat, haroni që ka kaluar, ecni për para, tarime dhe neve diko. Ju falenderoj, ju dua shumë, si do që t'jeni, ju dua shumë, kush është mi, dhe dasha mirë si Azemit, dhe unë i dua shumë, unë i kujtoj, gjithë ato. Faleminderit. I nderuar Zoti Preç Zogaj, të nderuar pjesëmarrës, quhem Gresilda Rugeja, bija e zërit të parë të lëvizjes demokratike të 25 marsit 1990 në Kavaj, Zotit Recep Rugeja. Sot, falenderoj Zotin Preç Zogaj që i riktheu kujtesës sonë një histori që shumë duan ta mjegullojnë, ta shtrembërojnë, ose thjesht ta harojnë. Historia nuk shkruhet me hamendje. Ajo qëndron mbi fakte, mbi emra, mbi zëra, mbi njerëz që paguan një çmim, dhe ndërto edhe imat. Ai gjithmonë më ka mësuar se guximi nuk matet me fitore, por me qëndrimin kur je i vetëm përballë së keqes. Se drejtësia nuk pret dekorata, por kërkon njerëz që e mbrojnë edhe kur kushton. Dhe se liria nuk vjen vetë, është detyrë brezash. Si bij e ti, si juriste, poete dhe pjesë e një brezi që refuzon të heshtë, unë kam ardhur sot të kujtoj një të vërtet të thjeshtë. Ka heronjë që ecin mes nesh, dhe shteti refuzon t'i shoh. Por kjo nuk e zvoglon veprën e tyre. Thjesht e rrit detyrimin ton ta kujtojmë. Unë do ta nderoj këtë histori, jo vetëm me penë, por edhe me fjalën time, sepse fjala është arma e parë e lirisë, dhe unë e kam trashëgim. Këtë poezi ja kushtoj babait tim, heroi të gjallë të lëvizjes demokratike. Lirin e kërkova, por nuk e gjeta. Ah, moj nënë, të shpo hek, të shpo vuaj. Më kanë lidhur këmbë e duar, po më godasin si të marrë. Dyshemeja me gjak është larë. Në birucë i vetëm ri, nga të ftohtit po mërdhi, me umbulue asgjë nuk kam, në vend të dyshekut, dyshemen kam. Veshët nënë po më rjedhin gjak, natën gjumi s'po më zë,
Trupi i tëri po më digjet flakë, edhe duart, si ndjejmë. Mbahu nënë, bëhu e fortë, rikrenare në këtë botë. Mbi tortura nënë, s'të kam korit, veç gjak nga goja nënë kam qitë. Liri në nënë, unë e kërkova, por edhe sot se shiova. Popullit të tyre po i bëjnë varë, se në pushtet jam të gjithë të barë. Faleminderit. Për ta mbyllur, disa fjalë të shkurtra, së pari, shumë faleminderit Zotit Preç Zogaj dhe ju uroj sa më shumë suksese në rrugën e dijes. Pa diskutim, vend për përmirësim ka, absolutisht. Por si mund të bëhet ky përmirësim? Dëgjova paraardhësit e mi që po flisnin. Absolutisht, historia nuk duhet harruar. Nëse ne harrojmë këto vlera, ne nuk do kemi të çfarë të trashëgojmë brez pas brezi. Këto janë vlerat tona si shqiptar. Ne jemi një popull i vuajtur, por një popull hero. Një popull që luftoi deri në fund dhe unë, si pjesë e rinisë, besoj se shpresa nuk është shuar. Përsa kohë të ketë njerëz të drejtë, të cilët luftojnë sipas mënyrës së tyre. Zotit Preç Zogaj, si një intelektual që është, pa diskutim, dhe unë, si bija e tij në moshë, por një kohësisht edhe si kolege e tij, duke qenë se kam botuar 6 libra, do ta këshilloja që në vazhdim, gjatë përmirësimeve të tij, të bazohej në fakte reale. Dhe çdo gjë ta shkruante duke u bazuar në vërtetësi. Dhe në momentin që do kishte fjalë të tjera të dhëna nga individ, ta përcaktonte sipër. Për shembull, e thënë nga filan individ. Sepse ne siç e dim, dosjet nuk janë të hapura dhe informacionet nuk janë të gjitha të plota, kështu që nuk i ve faj edhe Zotit Preç Zogaj. Përsa kohë që nuk janë të hapura të gjitha dosjet, edhe informacionet janë të limituara. Edhe së fundmi ndjej keqardhje që brenda këtu në sallë, për të qenë precize dhe drejt për drejt, dëgjova disa zëra, disa komentues për personat që folën. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Po si unë gjitë këtu sipër dhe filloj duke thënë këto pralla. Në qoftë se mendoni që janë pralla, studioni, lexoni, shtoni dijen tuaj dhe më pas komentoni. Faleminderit. Cila kuptojmë që në fakt studentët e rinia ka qenë me grind atere, ka edhe grind sot. Në fakt është një mbrëmje veçantë, edhe një rrugtim kronologjik në ato fillime që përshkruan Zoti Zogaj dhe që folën protagonistët sot, nga Shkodra në Kavaj, nga lëvizja studentore në këto ambiente që të gjithë ju keni kujtime, te greva e urisë në Valijas, sindikatat e kështu me radhë. Sigurisht që nuk mjafton një natë, një mbrëmje për të folur rreth atyre viteve, edhe historia vazhdon, tranzicioni vazhdon dhe sot 35 vite dhe numërojmë ende. Sigurisht as me një libër, doja vetëm të shtoja që ky është një ribotim i 2025-s, edhe Zoti Zogaj ka sjell dokumenta të reja arkivore, për ata që i kam blerë herën e parë, po ju themi që ky libër ka pasurim në histori. Ju falenderit gjithëve që ishit sot me ne, tani ju ftoj për bisedë më informale në një koktej. Faleminderit shumë.